Leta mirë mbrëma, fitove sot, ja kalove emës. Do të t'jap një kafe tani, s'kemi qa do bëjmë. Nertila mirë mbrëma, Ilir mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Leta mirë mbrëma. Lavdi Zotit. Ilir mirë mbrëma, Nertila mirë mbrëma, Natasha mirë mbrëma. Gjithashtu i lirë Zotit të bekoft. Presim dhe pak, kush do na vi? Liri treti sot, tamam, vendin e tretë. Lavdi Zotit. Amen. Ana mirë mbroma bekim. Diana mirë mbroma. Mimoza mirë mbroma, mirë se erdhët. Tone mirë mbrëma, po ku je moj tone, ku je? Lavdi Zotit për ju. Tana mirë mbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit i lirë. Drita mirë mbrëma, mirë se erdhe. Bekime tana. Juli mirë mbrëma, mirë se erdhe. Lavdi Zotit Nertila. Po si i thon një fjale, më mirë vonë se kur. Gjithi mirë mbrëma, mirë se erdhe. Laureta mirë mbrëma, mirë se... Laureta, 100 herë kam thënë do të marrë, do të marrë, do të marrë. Edhe ju kërkoj falje gjithve vërtet, sepse unë për momentin po organizoj një pazar këtu në shkollën e fëmijëve. Dhe nuk po më del koha fare. Më falni 100 herë. Por sa të kaloj kjo javë, me siguri javën tjetër unë do të kem më shumë kohë. Prandaj më falni që këtë javë jam super super e ngarkuar. Si që shikoni, unë nuk arrit dot edhe në orën 9, duhet të futem në orën 9:30. Odesa mirë se erdhe, Mimo mirë se erdhe, Mirela mirë se erdhe. Mirë se erdhe, të bekuar mirë se erdhe. Laureta mos më mërzit. Se sa po zoti të na i bëjmë barë, si i thot, do të flasim. Sofi mirë mbroma, mirë se erdhe. Mirë se erdhet, ne do presim dhe pak. Po ku je o Xhevi, ku je? E diti Xhevi që kemi një vajzë të nga TikTok-u, që sa futet më thot mua ku e kam Xhevin, ku e kam Xhevajret. Mirë mbroma Liliana o Bekim, mirë mbroma, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, lavdi Zotit për ty që nuk u lodhe, asë njerë nuk u lodhe. Lavdi Zotit. Edhe ne presim një keng të bukur tani për krishtlindjet e na i kryosh. Liliana Dushi. Presim të na krijosh një këngë të bukur. Mirë mbroma Jolanda, mirë se erdhe o Bekim. Mirë se erdhe. Paqja e Zotit mbi ty Natasha. Diana, mirë se erdhe. Brunilda, Zotit të do. Po, pa diskutim, Zotit të do. Edhe ne të duam ty. Zotit të do ty, ne të duam ty, ne gjithë të duam njëri tjetër. Si është unë ti a i a jo, ne ju ata ato, të gjithë në mes me dashurin. Diana, o Bekim, mirë se erdhe. Belinda, mirë se erdhe. Odesa, mirë se erdhe.
Mirë se erdhët të bekuar, mirë se erdhët. Lule, mirë se erdhe të gjithë në unitet Odesa. Amen. Dorina, mirë se erdhe. Ana, mirë se erdhe, po mi Brunilda, lavdi Zotit. Ne ki, mirë se erdhe. Shpresa, mirë se erdhe. Mirë se erdhe të bekuar. Mirë se erdhe. Mirë se më gjete, Ana, mirë se gjeta në shpinë tënde. Shkëmb, mirë se erdhe. Olsa Shkëmbi, mirë se erdhe. Drita, mirë se erdhe. Mikela, mirë mbrëma. Mikela! Mirë mbrëma të bekuar. Ema, ku është, mos më shmërzitur, Ema? A? Mos është mërzitur Ema se i ka rënë zilës, po unë nuk i jam përgjigjur se kam që në pazar. A? E bekojmë Emën, mos nga mërzitet, se me zi e kemi ullë drite. Irma, mirë mbroma, o bekim, mirë se erdhe. Ana, Liza, mirë se erdhe, bekim, mirë se erdhe. Të, Ana, dëgjon çikti, sot ishte e para, ajo, Violeta, kështu që kam kafen me Violetës për të paguar. Po, Jolanda më ka thënë mos e vra mendje se do të paguaj unë. Kështu që do thërres Jolandën kur të takoj Violetën. Edhe do shpëtoj. Pastor Vasili mirë mbroma, Ganxhe mirë mbroma, Davis mirë mbroma, Kriselda mirë mbroma. Mirë se erdhe të bekuar. Hike mirë mbroma. Lavdi Zotit për ty ike, kam dëgjuar sa mrekulli ka për Zotin jetën tënde. Haleluja, lavdi Zotit për ty motërike. Zoti nuk i ka mbaruar akoma bekimet, ka akoma dhe shumë të tjera për ty. Lavdia i qof Zotit për bijën e Perëndis, mirë se erdhe moj bija e Perëndis. Dorina, mirë se erdhe. Amen, Dorina, amen o bekim. Jolanda thot, mos e vra mendjen se e marrun përsi për këtë gjë. Lavti Zotit, kam ku mbështetem. Megi Kaça, po ti, o Megi, pashat foton që kishe vën baby, thash Megi viper vla, që i vogë, që e vogël fare vipe, i kishe mbajtur ato duart kështu, thash po duket e duket, duket e zgjedhura e Perëndis, që ka që e vogël. Lavti Zotit për ty. Sara, mirë se erdhe, o bekim, Aida, mirë se erdhe, Amelia, mirë se erdhe, mirë se erdhët, Ilir, mirë se erdhe, bekim, që ti nuk mungon asë njerë, mirë se erdhe të bekuar nga TikTok-u, ju përshëndes, mirë se erdhe dhe ju të Instagramit, ju përshëndes, lavdia i qoftë, Zotit. E dini çfarë, Zotin e na ka bashkuar, Zotit donte që ne ti jemi bashkë. Ndoshta ti thua rastësisht që unë e kalova në Facebook, ndoli fytyra e Alketës më e bukur e gjithë botës. Kjo vajz kaq e bukur këtu dhe ti sa mpeta më po kjo, do ta ndjek se s'bën se është kaq e bukur. Edhe se ti tani po e ndjek. Jo të dashur, jo. Zoti donte që ti të vihet e kjo kishë. Zoti do që ti t'jesh pjesë e kësaj kishe, që ti të ushqesh, që ti të rritesh, nuk ka asë një rastësi në mbretërinë e Perëndis. Lavdia i qoftë Zotit. Dhe lavdi Zotit që na keni gjetur dhe ju kemi gjetur. Dhe lavdi Zotit që Krishti na bashkoj. Lavdi Zotit. Violeta thot mos e vra mendjen se do t'a paguaj vetë kafen, vetëm të takojmë. Lavdi Zotit ashtu do t'a bëjmë. Mirë mbroma Natasha, o bekim, po na ke munguar o bekim, kur vjen ti, ndize drita, lavti Zotit, mirë se erdhe. Haleluja, laftia i qoftë Zotit, edhe njerë unë ju përshëndes, edhe mirë se erdhet. Amen Odesa, amen, laftia i qoftë Zotit. Jezus ne ta adhurojmë ty, ti e mbreti ynë, ti e Zoti ynë, ti ai që ne adhurojmë. Ti ai që ne vim për para sot dhe për ulim zëmrat tona, për ulim mendjet tona, i hedhim të gjitha kurorat tona, Zot. Çdo gjë që thërret un, ne i mbledhim sot, Perëndi.
dhe i hedhim për para këmbe të tua. Ne nuk jemi asgjë posgjë ti. Laftia në deri të përket vetëm ty. Dhe ne të adhurojmë ty, të falenderojmë për jetën, të falenderojmë për familjen, faleminderit për punën, faleminderit Zot që ne mund të marrim ajër, mund të përdorim ajrin tënd. Faleminderit që ne mund të pim ujë, mund të përdorim ujin tënd. Çdo gjë që ne përdorim për të ekzistuar është prona jote. Dhe ne të falenderojmë që na lejon ti përdorim. Faleminderit Zot për fëmijët. Ër jam prona jote Zot. Dhe faleminderit që i ke bërë pjesë jona për aq kohë sa ti na lejon të qëndrojmë këtu në tokë, që të gëzojmë me ta. Faleminderit Zot. Faleminderit për njerëzit që na duan. Që ti i ke vënë pranë nesh, që na mbështesin, që na inkurajojnë. Zot, faleminderit për këtë dhuratë. Zot, faleminderit edhe për njerëzit që na kundërshtojnë. Faleminderit edhe për njerëzit që ngrihen kundër nesh. Faleminderit Zot, sepse atje ne shikojmë ku jemi. Atje ne shikojmë ku është zemra jonë. Faleminderit Zot. Faleminderit që ne mund të çojmë çdo mëngjes dhe mund të shtrihemi çdo darkë për të fjetur. Faleminderit Zot që ne mund të ecim. Faleminderit që ne mund të qajm. O Zot, faleminderit Perëndi, ka kaq shumë njerëz që duan të qajm, por lotët ju janë tharë. Dhe ne mundemi Zot. Faleminderit që ne mund të qeshim. Ka njerëz që kanë harruar të qeshin. Dhe ne qeshim kaq shumë. Sa gjithë trupi Zot na vjen atë gësimin që ti ke krijuar në përmjet të qeshurës. Faleminderit Zot, që ne kemi duar që mund t'i përdorim, që mund të kapim, që mund t'i përqafojmë njerëzit që ne duam. Faleminderit Zot, sepse ka njerëz që nuk kanë duar. Zot, faleminderit që ne kemi buzë dhe mund të puthim. Faleminderit Zot, sepse ka njerëz që nuk i kanë. Unë pash sot, Perëndi, pikërisht sot pash dikë që ishin djegur komplet buzët, taj nuk ishte më. Faleminderit Zot që ne kemi një gjuhë që mund të shijojmë. Ne mund të provojmë dhe të shijojmë çfarë është e nxehtë dhe çfarë është e ftohtë. Ne mund të shijojmë të kripurën, të ëmbëlën, të thartën, të hidhurën. Ne të falenderojmë Zot, sepse ka njerëz që nuk kanë asnjë shije në gojë. Faleminderit Zot. Faleminderit për gjithçka që ti lejon ti kemi tonat. Faleminderit Jezus. Faleminderit mbi të gjitha Zot që ne jemi bijtë e tu. Faleminderit që ne jemi në mish të tujt, sepse jemi tempulli jot, por dhe në shpirt Zot. Shpirti jon nuk mund të ndahet më nga tëndi. Ne jemi një në ty. Faleminderit Zot. Zot, faleminderit. Ty të qof laftia. Zot, faleminderit. Faleminderit për këmbët Zot, që ne mund të ecim, që ne mund të vrapojmë. Ka njerëz që nuk i kanë fare këmbët. Dhe ne të falenderojmë Zot që i kemi dhe i kemi të shëndetshme. Të falenderojmë. Faleminderit Zot, sepse asgjë që kemi në këtë botë, asnjë gjë nuk është e jona. Dhe ne të falenderojmë që na i ke dhënë. Sepse kur të lëmë këtë botë, do e zhveshim mishin. Dhe gjithë ky mish, gjithë shka që kemi, do të qëndrojë në portë. Dhe ne do të kalojmë në portën tjetër, por pa asgjë të këti mishi. Prandaj të falenderojmë për gjithë shka që ti na dhe na jep këtu.
por mbi të gjitha të falenderojmë Zot, që kur të kalojmë portën, do të jemi me ty në përjetësi. Faleminderit që na hape mendjen, që në këtë botë, ne të bëjmë zgjidhjen e dhur. Faleminderit. Faleminderit që na ke bërë një familje. Faleminderit Zot sepse unë Brunilde nuk e njifja. Unë Amelia nuk e njifja. Unë Iliri nuk e njifja. Unë Pranvera nuk e njifja. Unë Shpresën nuk e njifja. Unë Odesën nuk e njifja. Unë Larën nuk e njifja. As Adelinën jo. As Tanën jo. As Letën. As Iken. Faleminderit Zot që ti na njef dhe na ke bashkuar. Faleminderit që na ke bërë një në ty. Faleminderit që jemi pjesë e trupit tënd. Faleminderit Zot që ne ulemi në tryezën tënde dhe mund t'i themi njëri tjetrit vëlla dhe motra ime. Faleminderit për këtë familje. Faleminderit për ju të gjithë. Në emrin e Jezusit. Amen. Dhe faleminderit Zot për gjithçka që do të na japësh sot për të ngrat. Gjithçka që ti do të na shtrosh sot. Dhe ne e kemi bërë shpirtin gati për të thithur gjithçka që ti do të na japësh. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Haleluja. Haleluja. Laftia i qoftë Zotit. Dhe unë dua të bekoj së pari Leta Violetën, sepse ajo ishte e para sot. Ema tani na erdhi në sa po tham ku e kemi Emën, lafti Zotit Ema erdhi, i ka vajtur ajo i njoftimi vonë, po lafti Zotit, erdhi Ema, lafti Zotit. Lafti Zotit për të gjithë ju që jeni live, lafti Zotit që ju jeni këtu, dhe letë lutemi së bashku në fillim fare për Violetën, ajo bëri komentin e parë. Amen, Antoneta. Amen. Amen, po, faleminderit Zot, që shpesh harrojmë dhe mërzitemi, dhe shikojmë gjërat që nuk i kemi, thot Antoneta, në të vërtet të bekojmë për gjërat që ne kemi. Ne fokusohemi në gjërat që nuk i kemi, dhe së kemi falenderuar për gjërat që ne i kemi. Laftia i qoftë Zotit. Faleminderit për Lulin, faleminderit për Efien, faleminderit për Mirjetën, faleminderit për Perëndis për të gjithë ju. Lavdi Zotit. Dhe faleminderit Zotit për Leta Violetën. Zot faleminderit për Violetën. Zot faleminderit Perëndi për çdo gjë të bukur që ti ke bërë gati për Violetën. Faleminderit Zot që viti 2024 do të jetë viti i realizimit të planit tënd në jetën e saj. Faleminderit Zot që zëmra e saj gjatë gjithë këtyre viteve dhe sidomos në 2023-shit kaloi shumë prova Zot. Kaloi shumë ngritje dhe ulje. Po si ai argjendi Zot që deli rafinuar, ashtu si ajo historia që ma nisi Jolanda, që Zot e tha ai artizan, ai që e punovi argjendin, tha kur unë shikoj veten në atë copën e argjendit do të thot që është mbaruar. Kështu Zot gjatë gjithë këti viti ti punove në zëmrën e Violetës. Këtë unë djej në zëmrë ta them, që ky vit ka qenë viti i provave, viti i qëndrushmërisë, viti i skalitjes, por bia jote qëndroi në çdo provë. Dhe faleminderit Zot që besnikët ti diti shpërblesh. Dhe besnikët din të hanë gjërat më të mira. Dhe koha e bekimeve është tashmë për ty. Koha e tryezës ku do të jetë plot dhe ti do të gëzosh. Unë të bekoj ty dhe ndjej në zëmër të them, koha e bekimeve është për ty.
Koa e gëzimeve është për ty. Është koa ku ti do të hash në tryezën e Perëndis dhe do të jesh e ngopur. Dhe ndjej të t'jap një resht faktikisht, Zotit ma, qoj të durin. Amen. Dëgjoj pak, Leta Violeta, çlirime të mëdha a i e mbretit të ti. Dhe tregoj dashamirës me Violetën, të vajosrën e ti dhe me fisin e ti për jetë. Psalmet 18, reshti 50, është për ty. Amen. Haleluja. Të dashur, sot unë ka marrë një lajmë pak sa të hidhur, por unë besoj në Zotin. Një mikja ime që ne njifemi që 22 vjetë, sot më telefonoj sepse ne organizojmë në shkolla e fëmijëve një pazar me rroba të përdorura, me pantallona, me gjitha këto, gjitha rroba, domethënë, dhe mbledhim lek për shkollën e fëmijëve. Domethënë nuk i marrim ne lekët, lekët i merr shkolla. Domethënë unë me atë e organizoj këtë aksion. Dhe unë po prisja që sot ajo të më telefononte që të organizojmë, të shikonim si do t'i bënim gjërat. Dhe ajo më telefonon dhe ishte duke qarë me të madhe. Dhe unë i thash, qarë ke, Nikola, më thuaj çfarë ke. Dhe ajo nuk pushon të dot dhe tha, dua të të them që unë nuk mund t'jem në këtë pazar. Thash, po për këte vret mendjen ti. Po mos e vra mendjen, thash, ka të tjerë, gjithmonë Zoti e ka një zvëndësus. E dini ju, shumë ne mendojmë që nuk ka asnjë zvëndësus për mua. Unë jam kaq i rëndësishëm sa asnjë nuk mund të më zvendësoj. Dhe kështu ne marrim në kurrizin ton kaq shumë detyra, ne marrim kaq shumë presion, ne marrim kaq shumë punë. Ne themi asnjëri s'më zvendëson mua. Dhe unë dua t'ju them sot që asnjë nga ne nuk është i pazvendësueshëm. Asnjë. Kështu i thash Nikola, stop tani sepse gjithmonë është një zvendësues. Kështu që nëse ti nuk vjen, ka zvendësues të tjerë, unë jam atje, ka të tjerë plot. Kështu për këtë çanti, atëri thash, mos e vra mendjen për këtë, po më thuaj arsyen pse ti nuk vjen. Pase është se për zvendësues, zvendësues ka plot, por më thuaj pse nuk vjen. Dhe ajo më thot, Alketa, un kam 2 ditë që mora vesh që kam kancer në zorrën e trash dhe që kanceri është përhapur në gjithë trupin. Dhe ajo po qante kaq shumë. Unë u utova, të them të drejtën, sepse u utova kaq shumë në këto 23 vjet që ne njihemi, ne takojmi kaq shumë shpesh dhe unë gjithmonë kam kërkuar t'i jap Zotin. Por ajo kërkon, gjithmonë ka kërkuar njërë në ezoterik, njërë në këte, njërë në atë, por asnjëherë tek Krishti. Dhe unë u shokova, domethënë sepse nuk po e mblitja mendjen dhe nuk dija se çfarë t'i thosha. Dhe i thash, dëgjoj mua këtu. E di çfarë? Ti nuk do të vdesësh, por do të rrosh. Davidi, thash, ishte sëmur. Dhe ai çoi dhe thot, unë nuk do të vdes, por do të rroj që të shpall veprat e Zotit. Dhe është koha që vepra e Zotit të madhështohet në ty. Edhe në atë kohë ajo e mbylli, dhe mua më telefonon e flasim me Elin në të njëjtën kohë. Edhe i thash, "Ua Eli, kam marrë një lajm të shokuar tani, po ju mbyll telefoni sepse erdhi doktori dhe nuk vazhdova dot." Edhe kështu Eli më thot mua, "Kujdes, kujdes. Mos e vra mendjen fare sepse Zoti është më i madh se kanceri. Zoti është më i madh se çdo sëmundje. Zoti është më i madh se vdekja." Dhe kjo është e vërteta. Unë dua sot të të flas ty. Të gjithë që ju jeni duke u tulatur në zemrat tuaja. Të gjithë ju që jeni duke menduar, mos jeta ime mbaroj fund këtu. Mos ndoshta ti ke marrë një lajm si punë e kësaj shoqes time. Ose ndoshta i ligu të ka futur në mendje që ti të vrasësh veten sepse i ligu të ka futur në mendje që nuk ja vlen ti jetosh më. Motra dhe vëllezër, unë dua sot t'ju them që ti si biri Perëndisë së gjallë, si bija e Perëndisë së gjallë, nuk duhet të vdesësh para kohë. Asnjë biri Perëndis
nuk është thirrur për të vdekur para kohë. Asnjë bir i Perëndis nuk ka ardhur në këtë jetë për t'ju këputur jeta në mes. Asnjë. Mbi asnjë bir të Perëndis nuk ka fuqi. Asnjë mallkim, asnjë magji, asnjë komplot i Satanit. Sido që ai t'i ketë përgatitur nëpërmjet aksidenteve, nëpërmjet sëmundjeve, çfarë do lloj plani të ligut. Unë dua të të them ty sot që Zoti është në gjendje të mbrojë bijtë e tij. Zoti është në gjendje të çohet dhe të shpallë jetë për bijtë e tij. Unë dua të tregoj tani konkretisht. Para 4 vitesh ne kemi qenë un kam punuar live. Shumë prej jush janë dëshmitar këtu. Janë dëshmitar okular, si i themi ne. Motra ime, Monika, Zoti i shikon gjërat për bijtë e ti, i ligu kur nuk arrin t'ja u këputi jetë. Dhe unë do të tregoj sot një dëshmi. Para 4 vitesh, motra ime, Monika, luftoj, shkoj në vdekje dhe Zoti e ngriti nga vdekja. Dhe duat ju them se si Zoti i përgatit gjërat, i ligu përgatit për të vjedhur jetën. Por Zoti e ka dorën për të tërhequr nga prangat e vdekjes. Kështu për shembull, unë do të tregoj se si një ditë, atë ditë burri im u kthye shumë shpejt nga puna. Me thënë ai erdhi në orën 7 ishte në shtëpi, gjë që nuk është e mundur. Burri im më përpara vinte gjithmonë, burri i vinte gjithmonë shumë vonë nga puna. 8, 9 dhe atë ditë vjen në orën 7 nga puna. Dhe ai duhej të ikte përsëri sepse një qeraxhiu jon kishte bërë një problem në një nga shtëpitë që ai jetonte. Kështu që burri im ishte për të ikur. Por ai del tek dera edhe kthehet përsëri, po Aurela e mban mend, lavti Zotit. Burri im kthehet përsëri edhe më thot mua, nuk e di pse, një ndjenjë më thot që duhet të rri në shtëpi. Edhe ai po vërtitej në këmbë dhe unë nga që nuk e duroj dot kur njerëzit vërtiten në këmbë kështu edhe mua më duket më bëjnë shumë presion njerëzit që nuk rrin ulur. Nuk i duroj dot njerëzit që lëvizin në këmbë. E mësuat një dobësi timen, unë nuk duroj dot kur jam në shtëpi dhe një pjesëtar i familjes vetëm ecën dhe nuk ulet. Nuk unë nuk e duroj dot. Dhe unë i them Julianit, ose ulu, ose më mirë ik, shko mbaro punë edhe hajde. Por Juliani thot, nuk e di, unë unisa të vete dhe një ndjenjë brënda meje, më thot nuk duhet iki. Kështu a ju këthyë, edhe por rinte aty poshtë dhe mua më bie telefoni. Unë duhet ju them dhe një gjë, që mua gjithmonë që më bie telefoni, edhe e shikova që ishte Moni, e shikoj, më thënë, kisha një kohë që elia telefonin gjithmonë në një vend sepse doja të merja një periudhë ndarje nga telefoni. Dhe i binin telefonit po më thosha jo, unë kam marrë një kohë tani vetëm për vete. Edhe nuk do të përgjigjem. Por ajo ndjenja që unë duhet të shkoj, thash ok, këtë telefonat do ta marr. Ra vetëm dy erë zilja dhe unë e mora dhe shikoj ishte Monika. Unë e marrë në telefon. Telefonit dhe Monika më thot, Keta, bëra aksident, jam keq të stacioni trenit. Kaq ishin fjalët e saja. Thash, Monika ku je? Ajo nuk mund të fliste me. Do me thënë, kaq telefoni umbyll. Kaq, bëra aksident, jam keq stacioni trenit. Këto fjalë dhe umbyll asgjë me. Unë me njerë, do më thënë, telefoni shumë, Julian! Edhe Juliani, qake, Monika ka bërë aksident, më tha, ka bërë aksident, si jam në gjëndje treni, stacioni treni. Po tani unë nuk e dija cili stacioni trenit. Okej, okay? Unë nuk mund të dija, të zgjithja, sepse Monika duhet të ndërron të trenin, ndërron dy erë trena. Dhe në zëmërën time, unë nuk e dija tani të cili stacion. Edhe thjesht kështu mbylla sytë dhe thash, se Juliani më pyeti në cili stacion. Dhe thash, Julian, nuk e di, por në zemrën time e ndjej tek stacioni në shtëpia e saj. Dhe Juliani më thot, shpejt, thash, un po iki tek Monika,
Edhe burri më thot, jo, hyp në makin, sepse unë do të qoj. Dhe prandaj, unë e ndjeja në zëmër që duhet të rria. Ti nuk duhet të ngasësh makinën. Ulu, sepse unë do të ngas. Kështu më merë Juliani në makinë, dhe a i telefonovi ambulancën, Juliani telefonovi ambulancën, e nisi ambulancën para, edhe kur ne telefonuam ambulancën, atër ambulanca na thot po, sa po na telefonuan, dhe na than që një vajzë ka bërë një aksident shumë të rëndë, ku kalohet rruga afër stacionit të trenit. Kështu, unë sa dëgjoja atë, edhe zëmra ime vetëm, wow, të dashur, para se të ndodhë të kjo gjë, një motër nga Librazhdi, motër Liri, Lili, a Liri, nuk e dita Liri, o? Miranda më kujtoti të lutem. Ajo më nis një mesazh para gjithë kësaj. Ajo më nis një mesazh para dite dhe më thot, ta lexoj konkretisht, sepse pa der ta gjej tani do humbasim shumë kohë, por ajo më shkruan që sot për shpirti shenjt, Perëndia do të bëj, do të veproj në përmjet teje. Prandaj, mos ki frikë dhe mos u të rriq. Liri, po, amen. Kështu të dashur, ajo dhe na të ko, unë i shkruaj asaj, motra ime ka bërë një aksident, lutu për ta. Kështu unë e shkruaj te Kisha Life, te këtë gjithë, ju lutem dikush një motër në besim ka bërë një aksident, lutuni për ta. Po unë nuk i thash asë njeriu që është motra ime, asë njeriu. Dhe të dashur burim e ka ngarë makinën, nga këtu deri tek vendi i aksidentit është 45 minuta. Jam unë larg nga motra ime. Burri ime ka bërë për 25 minuta. Maksimumi 25, sepse ka ikur në një mënyrë dhe të dashur kur vete unë atje. Policia nuk na linte. Ishte bllokuar rruga nga të dyja anët. Edhe ne vëmë dhe policia na del para thotë ju nuk lejohet të kaloni, sepse ka ndodhur një aksident i rëndë. Dhe na thot duhet të rrini këtu. Dhe burri im ndalon edhe thot nuk lejohet të kaloj më tutje. Thash jo për mua, jo për mua. Dhe unë vrapoj, shkoj tek policia dhe i them, të lutem unë dua të kaloj. Është motra ime që ka bërë aksidenti. Dhe i tha jo, sepse është ambulanca dhe nuk lejohet të hysh. Thash të lutem, ajo është motra ime, nuk është bota, është motra ime. Okej, thaj, okej, kalo, po bëj një, kalo, edhe i la dhe burin tim. U futëm ne dhe pam që kishin ardhur 5 ambulanca, sepse motra ime kishte qenë me biciklet. Dhe vjen një motor, edhe një motor, a i kishte pasur të fejuarën mbrapa motorit. Tani rruga ishte për 50, për të ecur me 50 kilometra. Motori ishte me 120. Motra ime me biciklet për të kaluar, aje merë në mes bicikletën, e ngren motrën dhe e përplas në trotuar me fytyr dhe komplet gjak nga gjitha anët, komplet gjak dhe unë nuk po dija ma. Telefonoj motrën tjetër, Sofikën, dhe i them, jam këtu, motra ka bërë aksident, jemi këtu, edhe thash, si do bëjmë, edhe Sofika thot, gjo, unë nuk vidot, por një gjedi, zoti është aty. Mos, në rast të parë, mos të marri vesh mamaja, asë një gjë mos të marri vesh. Në rast të dytë, zoti na ka bërë një ushtri. Ne do të lutemi, zoti nuk do të lejoj, asë një gjë tek motra jo. Dhe thash okej, dhe unë nuk mund t'ja përshkruaja motrës time, se ishte gjithandej gjak, gjithandej gjërat e motrës time, gjithandej, por motra ime nuk ishte aty. Dhe unë fillova dhe përshkoja tek çdo ambulancë. Përshkoja, shikoja, nuk është kjo. Shikoja, nuk është kjo. Shikoja dhe sepse dhe nuk po dija më ku të vija. Burrim po më thoshte, qëndro këtu. Qëndro me mua, qëndro këtu. Dhe unë i thash, unë do qëndroj ku është motra ime. Dhe shkoj tek një nga ambulancat dhe aty e pash fytyrën e motrës time. Të dashur, unë nuk mund të harroj atë pamje. Nuk munde. Motra ime ishte komplet e zezë në fytyrë. Komplet.
edhe para më falni, para se unë të vija tek ambulanca, një nga doktorët del jashtë për të vajtur në ambulanca tjetër. Dhe burri im dhe unë vem dhe i themi, na fal, ajo vajza me biciklet është motra ime, si është? Dhe ai na tha, konkretisht fjalët. Dua t'ju them, më vjen shumë keq, por më duket se ka shumë shumë thyerje, ka thyerje në qafë, ka thyerje në shtyllën kurrizore, ka shumë thyerje dhe jam i sigurt që ka dhe gjakderdhje të brendshme, nuk jam i sigurt nëse mund ta përballoj. Dhe nuk di më çfarë t'ju them. Dhe burri më kapi mua kështu edhe më tha mua qëndroje fort. Thash për çfarë të qëndroje fort? Çfarë tha doktori? Nuk e pranoj këtë që tha doktori, thash, nuk e pranoj, sepse motra ime nuk ka asgjë e do të rroj. Dhe unë vretet e kabulanca dhe i them, ju lutem më lini një minutë të takoj motrën time. Në të njëjtën kohë, gjithë kisha lutej, të gjithë luteshin, të gjithë jemi bashkuar një në lutje. Dhe kështu, unë vjen ai doktori që më dha lajmi, sepse ata të tjerët nuk më lini. Dhe unë e kapa këtë doktorin këtu në krau dhe i thash të lutem, më lejo vetëm ta prek pak motrën time. Vetëm ta prek pak, asgjë tjetër. Sepse unë besoja që po të vija duart, fuqia e Perëndis do të kalonte në trupin e saj dhe ajo do të shëroj. Unë e dija në zemrën time, sepse në atë kohë më erdhi mesazhi i lirisë në mendje. Më erdhi menjëherë në mendje që ajo më tha, sot fryma do të punoj dhe do të, nuk e di tamam, po tamam si për kockat që do të lidhi çdo gjë. Do të lidhi kockat e thyera, nuk e di se si ma tha. Dhe unë këte mu fiksua akoma më shumë dhe thash, çfar do lloj gjëje që tjetë, unë do t'i vetë duart, edhe ajo do të shërohet. Kështu, ai doktori më mori dhe më tha, okej, futu. Po edhe ata të tjerë tani, jo të lutem mos e futë, sepse ishte korona, ishte dhe korona, dhe nuk të lini në asnjë vend. Por ai tha, ju lutem lereni këtë vajzën të futet. Dhe unë u futa dhe shikoj motrën time në sy. Nga syri saj, vetëm ajo nuk mund të lëviste fare, por unë shikoja vetëm lotët që i rrithnin. Vetëm lotët, asgjë tjetër. Edhe lotët e saj, edhe asgjë ajo ishte bërë si kjo. Konkretisht një gri e zez. Edhe unë i vë duar dhe i them, ti nuk do të vdesësh, ti do të rrosh, ti nuk do të vdesësh, zoti ty të ka shëruar, zoti është ai që të mbrojti, dhe ti nuk do të vdesësh, por do të rrosh. Ti nuk do të vdesësh, dhe unë vetëm këte, duke i shikuar në sy, e duke ja them. Por ajo nuk fliste dot, ajo as fliste vetëm lotët, edhe më shikonte dhe lotët i rrithnin nga sytë e saj. Dhe unë vetëm këtë dhe kërkoja ta prekja sa më shumë. E preka në duart, e preka kështu në koka, e preka dhe ata më nxorën. Ata më thanë ti duhet të dalësh që këtu. Dil tani, më bërtitën dhe më nxorën jashtë. Në atë kohë unë dal dhe edhe një herë unë po thosha, motra ime nuk do të vdes. Ajo do të rroj. Dhe në atë kohë shikoj gjakun e saj në trotuar. Edhe pash që po vinin gazetat, po vinin këto të kamerave të filmonin, dhe unë pash që motra ime në biciklet kishte pasur uj, kishte pasur një kas me uj, dhe uj ishte akoma aty. Dhe unë mora ujn, hoqa bluzën, dhe fillova dhe lava gjakun e motrës time. Dhe duke thënë, gjaku i motrës time nuk do të jetë në këtë rrugë. Gjaku i motrës time nuk do të kujtoj këtu as një vdekje të motrës time, sepse motra ime do të rroj. Dhe ky gjak që thërret, unë e eliminoj në gjakun e Krishtit. Unë e laj në gjakun e Krishtit dhe çdo frymë vdekje e urdhëroj të shkrihet tani dhe të largohet. Dhe të gjithë ata më rrethuan atje, dhe menduan që unë u çmenda, si i thon fjalës, sepse erdhën dhe më thanë, dëgjoj dashur, lere këtë, mblidhe mendjen. Thash, ej, unë jam total në mendjen time.
është gjaku i motrës time dhe unë nuk e le këtu në mes të rrugës. Nuk kam asnjë gjë. Por unë nuk dua që po vin unë i pash që po vin te televizioni, po vinin ato filma, ato që i nxjerrin në gazeta dhe unë thash jo. Asnjë gjak i motrës time nuk do të dal. Dhe kështu unë i lava ato, ju nuk më besoni. Por e kam gërryer atë gurin, e kam gërryer atë shkëmbin, duke e larë që asnjë shenjë e gjakut të saj mos jetë. Dhe në të njëjtën kohë, thosha ajo do të nuk do të vdes, ajo do të rroj. Dhe i mblodha të gjitha copat e saj, mblodha bicikletën e saj, mblodha të gjitha ato, i mblodha dhe me zemrën time thosha nuk do të vdes. Në atë kohë filluan ambulancat dhe po ikni. Del doktori dhe na thotë, na falni, motra jote nuk do të qëndroj në këtë spital që është afër, sepse gjendja e saj është shumë e vështirë dhe ne na duhet ta çojmë në Bon. Jo këtu. Boni ishte 40 kilometra larg, ishte 40 minuta larg. Dhe nuk mund ta lëm në ky spitali i fshatit këtu, sepse në ajo lagje ku ishte, nuk ishte një spital i mirë, sepse për gjendjen e motrës tuaj ne duhet ta çojmë në një spital tjetër. Kështu 40 minuta unë duhet të ecja mbrapa ambulancës. Por të dashur, në atë kohë, fillon burri im, i ligu po fliste në përmjet gojës burri tim dhe thot, dhe gjo, do këti e dëgjove doktorin, të lutem mblidh mendje, mblidh dhe mendje. Ajo ka shumë thyerje, ata than që edhe nëse ajo jeton, do t'jetë në karrocë. Pra, kaq shumë e rëndë ishte gjendja, të lutem keta, mblidhe mendjen. Dhe që një moment kur unë tulata në besimin tim. Edhe unë po shikoja kështu, edhe më kapi një kështu një frik. Edhe thash o Zot. Dhe në atë kohë më telefonon motra e vogël. Edhe thash, dëgjoj ti nuk e ke parë gjendjen e saj. Ti nuk e pe me sytë tu. Por unë kam frikë se ne do t'a humbi motrën tonë. Edhe ajo më thotë kështu. Stop në emrin e Jezus Krishtit. Asnjë nga ne nuk do t'i ikë para kohë. Edhe motra jonë nuk do t'i ikë para kohë. Motra jonë, jo, po thash po ajo ka kaq shumë thyerje, edhe si kur të rojë, doktori tha që ajo nuk mund të ecë më. Edhe kjo më thotë mua, Alketa, ku je ti? A nuk je ti ajo që ke besimin? Qar janë këto që fletë? Qar janë këto që thua? Qohë moj vajë, sepse kjo nuk është nga Zoti. Nuk është nga Zoti. Edhe ti nuk do të qash për motrën tënde, por ne do të deklarojmë që Zoti e ka shëruar tashme. Dhe le të lutemi. Dhe kështu, ne shkuam në lutje, duke deklaruar që ajo nuk do të vdes, ajo do të rroj, dhe motra ime thot një gjë. Ne jemi dy, tha sa larg jemi që aty, i thash 40 minuta. Edhe ajo më thot, Zoti ka plot kohë këto 40 minuta, për t'i ngjitur të gjitha kockat, për t'a ri për të rish trupin e motrës tonë. Në atë kohë, më shkruan liri prap dhe më thot, të gjitha kockat do të ngjiten, edhe Zoti do të tregoj lavdin e ti. Më shkruan shpresa, më shkruan Miranda, më shkruan të gjithë, pa ju then unë që është motra ime, të gjithë e morën në frym që ishte motra ime. Dhe të gjithë vazhdonin luteshin. Dhe me të vërtet, unë thash pastaj, Zot, 40 minuta, ty të mjaftojnë që ta shërosh motrën time. Ty të mjaftojnë që të përzesh vdekjen. Ty të mjaftojnë që të japësh jetë për motrën time. 40 minuta janë plot për ty. Kështu të dashur, ne vem në spital, telefonuam gjatë gjithë kohës burrin e saj, po burri i saj e kishte telefonin mbyllur dhe nuk përgjigjej. Kështu, vetëm unë me burrin tim, vem tek spitali, dhe kur vem atje, ata na thonë na vjen keq, ne nuk lejojmë asnjë njeri, sepse është koha e koronës, dhe nuk lejojmë asnjë që të qëndrojë në spital. E dim,
A, ju jeni ata që ka ardhur ajo vajza me aksidentin e rënd, me biciklet. Po, i tham ne. Tha, okej, okay, shkoni, më lini numrin e telefonit, sa po të kemi të reja, ne do t'ju telefonoj. Por ju nuk mund të qëndroni këtu. Të dashur, ajo mënyra që unë nuk mund të qëndroja pranë motrës time. Thash jo, unë nuk iki që këtu. Unë do ri këtu. Por ata na than është e ndaluar për shkak të koronës, ne nuk lejojmë as në godin të qëndroni. Kështu ne ndejtëm në makinë, vajtëm pyetëm përsëri, ata than, jo, nuk mund të qëndroni këtu. Kështu, tham, ajde ikim tek shtëpia e motrës, të takojmë burrin e saj, sepse ai nuk dinte gjë fare, ai telefonin e kishte mbyllur, ne i telefonuam 100 herë, vëmë në shtëpia e tij. Dhe kur vëmë, i themi ati kështu, edhe mendojnë ju tani çfarë mund të ketë qanë, ajo trithërima e zëmrës, ajo gjitha o zotë, edhe nuk kishim asnjë lajm. Telefonuam 100 herë në spital, deri në orën 3 gjysmë të mëngjesit. Pa limit, ne telefononi, na thoshin na vjen keq, s'kemi asnjë lajm. Edhe në atë kohë, më shkruan shpresa muca, edhe më thotë, edhe ajo sikur e Zoti e drejtove sikur e dinte që ne ishim duke pritur një lajm, se asnjë nuk e dinte më se si, çfarë, qysh tek, thjesht na pyesnin, çfarë u bë, çfarë u bë, dhe shpresa më shkruan dhe më thotë, Zoti do bëj që do të, ajo vet do telefonoj. Ajo vet dhe ju do merrni lajmin, që është mirë. Edhe thash un amen o Zot, amen, amen o Zot, nuk e di. Në atë sekond sa ashtu bie telefoni i burrit të Monikës. A i qojt, ne të dy me Julianin, zvar, qar, edhe, a i thoshte, o, Monika, Monika, tham ne, është Monika? Po, tha, është Monika, edhe Monika flet, edhe thot, jam mirë, unë nuk e di çfarë ndodhi, por tani që më bën të gjitha analizat, më than, nuk e kuptojmë, por nuk ke asgjë të thyer. Ne nuk kuptojmë, sepse, ndryshe ishte situata, kur erdhen të morën, edhe ne nuk e dim çfarë ka ndodhur, por asë një kock e tu tendja nuk është e thyer. Përveç një dhembi të krisur. Vetëm një dhemb i kishte krisur. Asgjë tjetër të thyer. Gjitha i gjak që ishte atje, gjitha jo që une lava, gjitha to, ej, gjitha i gjak ishte që një qarë këtu, edhe e qarë këtu, në koka, por asë që të thyër. 20 minuta, Zoti e ri për të rivi, i dha jetë dhe për 3 ditë, ajo doli nga spitali dhe është plot me shëndet të plot. Ky është Zoti jonë. Pse? Sepse Zoti nuk e ka plotësuar akoma planin e ti me jetën e saj. Askush djalli përpiqet për të shkëputur jetën. Djalli përpiqet për të shkurtuar jetën. Djalli përpiqet për të sjell vdekjen, por Zoti është ai që sjell jetën. Dhe Zoti kurr nuk do të lejoj që jeta jote të shkëputet në mes. Zoti kurr nuk do të lejoj që ti të vdesësh para kohe. Zoti do t'i organizoj të gjitha gjërat në mënyrë të tillë që ti të mos vdesësh. Të dashur motra dhe vëllezër, amen, Zoti është besnik. Zoti është besnik. A i ka arxuar kaq shumë kohë ty për të të krijuar. Ti nuk je një kalim kohë për Zotin. Edhe Zoti tha, s'kam qa bëj, haj se po bëj Mirandët, haj se po bëj Megin, haj se po bëj Alketën, haj se po bëj këtë se s'kam qa bëj në këtë kohë. Jo të dashur, Zoti ka organizuar gjithë shka për të të krijuar ty. Për të të krijuar ty, a i ka organizuar bashkimin e prinderve të tu. Ka organizuar dashurin, ka organizuar kon, ka organizuar që ti të ekzistosh, i ka sjell gjërat në mënyrë të tillë që ti të jesh në këtë jetë. Ti nuk je rastësi. Dhe ti ekziston, ti je. Kjo tregon që Zoti ka një plan. Jo të gjithë i kanë rezistuar procesit të shtatë zanis, edhe të lindjes dhe të rritjes. Unë kam qenë shtatë zan me fëmijën e parë. Dhe fëmia im i parë nuk i rezistovi këtij procesi.
Ai nuk arriti të lindte dhe të vinte në jetë. Ai nuk rezistoi këtij procesi që ti ke kaluar dhe ke rezistuar. Pra të dashur, thjesht që ti ekziston, është vullneti Zotit. Dhe ai të ka sjell me një qëllim ty në këtë jetë. Ai të ka sjell me një plan. Miliona njerëz nuk i rezistojnë procesit të lindjes, sa e sa fëmijë nuk ju rezistojnë procesit të lindjes. E pra, jo vetëm që i ke rezistuar, por ti e rritur, ti, sepse Zoti ka një plan për ty. Pra, ka momente kur ti bën kaq shumë gjëra për të pasur shëndet, për të pasur jetë dhe përsëri jeta kputet. Ka që s'bën asgjë dhe jeta rrjedh plot me bekimin e saj. Unë dua t'ju them që mbrapa çdo jete është dora e Zotit. Mbrapa çdo jete ka të dorën e padukshme të Perëndis që kujdeset për ty. Zoti ka një plan për jetën tënde. Nëse ti thua që unë nuk kam asnjë plan për Zotin, unë nuk kam asnjë plan, atëherë mos të të vi keq nëse jeta jote kputet në mes. I ligu ka të drejt të marri jetët që nuk e vën atë dhurat që Perëndia ju ka dhenë njerëzve, të mos të veri në shërbim të Zotit. Të gjithë ne jemi krijuar, jemi shpëtuar për të shërbyer Zotit. Të gjithë ne, Perëndia na ka thirrur për të shërbyer Zotit. Të gjithë. Dhe nëse ne nuk e marrim këtë detyrë, atëherë iligu fillon dhe punon për të shkatruar jetën tonë. Zoti mbron ata që ja kanë dhënë jetën atij. Atë që i thonë Zot, ja ku jam, gjithë jeta ime është tëndja, më përdor. Atër Zoti do të përdor dhe nuk do të lejoj kur vdekjen tënde të parakoshme. E di, Jezus Krishti kishte ardhur me një mision. Herodi u përposht që ta vriste, sepse donte ta vriste që të mos bëj misioni për çfarë Jezus i kishte ardhur. Dhe kështu, ai Zoti e mbrojti Jezusin. Dhe kur Herodi nuk ja arriti qëllimin me Jezusin, vravi të gjithë fëmijët që ishin rreth e qarkë Betlehemit. Por Jezusin nuk e gjeti sepse Perëndia kishte një mision me te. Kështu dhe i ligu gjithmonë që të niset një jetën tënde. Nëse ti e quan veten pjesë e misionit të Perëndis, i ligu nuk ka të drejtë të preki. Ndoshta ti do kalosh në përstui, do kalosh ditë me të qara, do kalosh ditë kur do t'jesh rrëzuar, por kur i ligu nuk ka të drejtë të këputi jetën. Të gjithë kalojnë në kështu faza, të gjithë kanë provrat e zjarit, por nëse ti a ke vënë në shërbim jetën të ndë Zotit, a i kur nuk do të lejoj që jeta jote të shkëputet. Kur, kur, kur. Davidi e dinte që a i kishte një mision për të berë. Mbreti David e dinte që unë kam një mision. Dhe nëse ti lexon psalmin 118, ti do të kuptosh gjendjen e rënduar të Davidit. Ti do të kuptosh gjendjen e rënd të Davidit. E me gjitha te a i qohet dhe thot, unë nuk do të vdes, por do të jetoj për të treguar veprat e Zotit. Psalmi 118, reshti 17. Davidi mori një mision dhe tha jo, unë nuk do të vdes, por do të rroj për të quar, për të treguar veprat e Zotit. Zoti do që ti t'jesh gjallë, sepse vetëm të gjallët mund të tregojnë mirësinë e Zotit. Zoti do që ti t'jesh gjallë, sepse vetëm të gjallët mund të adhurojnë Zotin.
Zoti do që ti të jesh gjallë, sepse vetëm të gjallët mund t'i shërbejnë Perëndis. Zoti do që ti të jesh gjallë, sepse vetëm të gjallët mund të tregojnë veprat e madhërishme që Zoti ka bërë. Zoti do që ti të jesh gjallë, sepse vetëm të gjallët, vetëm në përmjet të gjallëve, Perëndia mund të madhështohet. Vetëm në përmjet të gjallëve. Dhe Perëndia do që ti të jesh gjallë. Për çfarë? Për të treguar veprat e ti. Davidi nuk çohet dhe thot, o Zot, lutem më shpëto, o Zot, o Zot, o Zot. Jo. Davidi çohet dhe bën një deklarat. Dhe thot, unë nuk do të vdes, por do të rroj për të treguar veprat e Zotit. Çfarë je ti duke thonë, thënë? Çfarë je ti duke shpallur? Çfarë je ti duke deklaruar? A je ti duke thënë, më tha doktori këte, kam këtë sëmundje, kam atë sëmundje, o bobo këtu, më kanë mafkuar këtu, më kanë bërë këtë këtu, jam sëmur këtu, më dhem këtu, më shpon këtu, më vret këtu, më rëndon këtu, mu qa koka, mu qa zemra, mu be kjo, mu be ajo. Ti nuk përlëvdon Zotin kështu. Ti i thërret këto sëmundje dhe, ndryshe nga Davidi, ti thua vdekja le të vi, se Zoti nuk më do më ndimoj. Jo të dashur motra dhe vëllezër, unë dua sot ju them, qohuni me deklaratën e Davidit, qohuni me deklaratën e jetës, qohuni me deklaratën e jetë gjatësis, të shëndetit, të prosperitetit, të gëzimit, qohuni, qohuni në emrin e Jezus Krishtit, sepse ju jeni berë vetëm për të zvarritur edhe me një frymë depresioni edhe duke deklaruar vetëm sëmundje tuaja. Populli Zotit, beuni Davida, ishte ky David që e mori këtë vendim. Lexoj edhe njërë psalmin 118. Ishte ky David që tha, unë nuk do të vdes, por do të rroj për të shpallur veprat e Zotit. Është ky mbret që vdiq plot me jetë, edhe me jetë me kualitet, dhe ja dha e trashëgovi mbretërin tek biri ti. Pse? Sepse ai e mori një vendim. Unë nuk do të vdes para kohë, vetëm kur koha ime është. Kur të bëjmë plani Zotit siç ma ka premtuar, që nga të përbrendshmet e mia, do të ketë një trashëgimtar dhe në përjetësi do të ulet në fron trashëgimia ime. Davidi e dinte trashëgimin dhe ai qëndrovi dhe tha, unë nuk do të vdes, por do të rroj për të shpallur veprat e Zotit. Të dashur, vullneti Zotit është që ti të rrosh. Nuk është vullneti Zotit që ti të vrasësh veten. Unë dëgjova, lexova diçka ku ishte shkruar që vravi veten e deshi Zoti pran vetes së tij. Mos u gënjeni. Mos u gënjeni dhe ju flas gjithë brezit të ri. Ju flas gjithë këtyre adoleshentëve. Ju flas gjithë këtyre njerëzve që e kanë bërë jetën vetëm nga interneti dhe ngelën duke krahasuar jetët e të tjerëve, bobo unë s'kam asgjë, ai ka gjithë këtë, unë s'kam asgjë, unë jam i humbur, unë ju flas sot në emrin e Jezusit. Çdo mendim që i ligu të fut për të shkatruar jetën tënde, për të vrarë veten tënde. Dhe çdo njerëz që është në një depresion dhe i ligu i thot vra veten, unë të flas ty sot në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit, unë e demaskoj dhe e padis sot çdo mendim që të thot vra veten. Në emrin e Jezusit, vullneti i Zotit nuk është që ti të vrasësh veten. Vullneti i Zotit nuk është që ti të vdesësh në aksidente. Vullneti i Zotit nuk është që ti të jesh i rënuar dhe i sëmur. Nuk është vullneti i Zotit. Dhe ashtë që si të vdesësh para kohë, nuk është vullneti Zotit. Vullneti Zotit është që ju të rroni. Vullneti Zotit është që ju të keni jetë gjatësi. Vullneti Zotit është që ju të gëzoni. Ky është vullneti Zotit. Dhe që ti shërbeni Perëndis. Mos e harroni. Çelësi i jetë gjatësis është shërbesa ndaj Zotit. Shumë njerëz në të keqen e tyre, kanë thirrur, Zot më lartë jetoj se do të shërbej ty, o Zot. E kam bërë dhe unë.
Edhe unë e kam bërë. Kur kam qenë smuri, kam thënë, o Zot, lutet, po më shërove, do të shërbej ditë për ditë, Zot, ditë për ditë, unë do vrapoj derisa të shpëtoj një njeri. Çdo ditë një njeri do të shpëtoj. E kuptoni? Kam bërë premtime që si kam bajtur. Dhe, derisa jam penduar për atë premtimi, kam thënë, Zot, kam marrë më shumë se ç'mundesha. Unë dua të të shërbej ty, po ma jep rrugën ku unë, ku forca ime është. Unë të thash do dalë çdo ditë të shpëtoj një njeri, po e pash që sa është forca ime për çdo ditë për të shpëtuar një njeri. Mora më shumë se ç'duhet, pendohem, vita skualifikoj këtë premtim që kam thënë. Dhe të them, unë dua të të shërbej ty. Por ti tani, më të qo atje ku është për të të shërbyer. Më të qo dhe unë do t'a bej. Pra të dashur, nëse ti i ke bërë Zotit premtime, nëse ti i ke bërë Zotit premtime dhe nuk i ke mbajtur, ato janë kthyer në mallkime kundër teje. Sepse çdo premtim i pambajtur është një mallkim. Sepse Zoti thot në Bibël, Bibla thot, kur ti premton dhe nuk e mban, ti futesh në një mallkim. Pra, të dashur motra dhe vëllezër, unë dua t'ju them sot, në emrin e Jezus Krishtit, çdo sëmundje, çdo autoritet i vdekjes parakoshme, nuk e ka autoritetin mbi ju, kur ju e dini kush jeni në Zotin. Dhe që Zoti ju ka thirrur për t'i shërbyer atij. Gjeje vendin në mbretërinë e Zotit. Gjeje vendin dhe thuaj, Zot, ku është puna ime? Si mund të të shërbej unë ty? Të gjithve ne, Perëndia na ka thirrur për t'i shërbyer. Dhe një gjë që në shpirt ne i kemi të gjitha të marra. Të gjitha. Tek Gjoni, 3 Gjoni, 1-2 është shkruar. Apostulli Gjon i shkruan një miku të ti dhe i thot, shumë i dashur, unë dëshiroj që ti të kesh mbarësi në çdo gjë dhe të gëzosh, dëgjoj pak, të gëzosh shëndet të mirë, ashtu si ka mbarësi shpirti jot. Pra në shpirt ne i kemi të gjitha. Në shpirt ne kemi gjithçka. Zoti i ka shëndetin, siç u thash parëmbrëm, që Krishti e çavi perden, ne jemi në anën e suksesit, ne jemi në anën e shëndetit, ne jemi në anën ku ka gjithçka në Zotin. Zoti jon e çau perden dhe ne i kemi të gjitha. Prandaj të dashur, un po ju them, në shpirt ne i kemi të gjitha. Por ne duhet i marrim dhe në mish. Dhe Zoti do që ne t'i marrim. Nëse ne themi që jam sëmur, u rëzova, u këputa, mu këput zemra, vdeksha unë për ty, e vdeksha unë për te, bëfsha unë këte, tu bëfsha kurbane, tu bëfsha kështu, të gjitha këto janë mallkime që nuk lejojnë shëndetin që ti e ke në frym të marri trup. Edhe çdo premtim që ti i ke bërë Zotit dhe nuk e ke mbajtur, është kthyer në mallkim për ty. Pra, shkoni për para Zotit dhe çoni të gjitha premtimet që i keni bërë Zotit. Shkoni dhe njerë, ka falje tek Perëndia. Ka falje. Ka falje tek Perëndia. Shko dhe thuaj, Zot, më falë sepse të kam premtuar një gjë dhe unë nuk e kam bajtur. Unë pendohem sot. Unë dua të të shërbej ty sepse për këtë ti më shpëtove. Unë dua të të shërbej ty sepse për këtë ti dhe jetën për mua. Unë dua. Por të lutem, më të qo ti, më udhijqë ti ku unë të të shërbej. Dhe Zoti do të t'i sjelli gjërat vetë. Do të t'i sjelli të gjitha gjërat. Një gjë është e sigurt që ti duhet të shërbesh. Tjetra është që duhet të skualifikosh të gjitha premtimet që ti i ke bërë Perëndis. Çdo premtim i dhën është një lak. Çdo premtim është si kur del garanci dhe ti thua, unë vetëm më shërose, unë do t'a bëj këta. Dhe kur ti nuk e bën, atëherë do të kapësh në lak jetën tënde. Ok? Pra të dashur, edhe njerë, vendos sot që të rosh. Vendos sot mos t'a lejosh të ligun. Vendos sot mos t'i japësh të ligut asë një shans në jetën tënde. Qohu sot dhe deklaro si Davidi dhe thuaj, unë nuk do të vdes, por do të rroj
që të shpall veprat e Zotit. Un do të roj që të shpall veprat e Zotit. Dhe Zoti do që ti të shpallësh veprat e ti. Dhe Zoti do që të madhështoj emrin e ti në përmjet suksesit tante, në përmjet shëndetit tante, në përmjet dritës tënde, në përmjet prosperitetit tante. Zoti do që ti t'jesh koka, Zoti do që ti t'jesh i bekuar, Zoti do që ti të kesh shëndet, Zoti do që ti të rosh. Zoti do që ti të rosh për t'i shërbyer Zotit. Nuk janë të vdekurit që i shërbejnë Zotit, janë të gjallët. Nuk janë të vdekurit që ngrejnë lart emrin e Zotit. Je ti, jam un, jemi ne të gjallët. Nuk janë të vdekurit ku Zoti jeton në ta, jemi ne. Ne jemi tempulli Perëndis ku Zoti jeton në ne. Ne jemi tempulli ku Perëndia jeton. Pra, të dashur motra dhe vëllezër, mos ju nënshtroni Satanit. Edhe sikur ti të kesh marr ditën e vdekjes sot. Edhe sikur i ligut të ketë thënë që ke edhe 3 muaj jetë. Edhe sikur i ligut të ketë thënë që ej, ky kancer nuk të le, do të vdesësh. Edhe sikur të ketë thënë, edhe sikur ti je dënuar me vdekje. Më kujtohet dëshmia e një pastori se si ai po fliste, kishte shkruar një artikull në një gazetë. Edhe ai kishte shkruar në një gazetë dhe kishte shkruar që vetëm Zoti ka të drejtë të ta marrë jetën. Dhe që gjithë secili që e lexon sot këtë mesazh ta di në zemrën e tij që askush nuk ka të drejtë të marrë jetën përveç Zotit. Dhe Zoti do që ti të rrosh dhe të kesh plot jetë edhe bekime. Ky ishte në një burg dhe lexon i vetë kjo gazetë në burg. Dhe ai ishte dënuar me varje, me vdekje. Ishte dënuar me vdekje sepse ai kishte ishte në Afrikë, kjo historia, kjo dëshmia, dhe ai kishte bërë flijime dhe kishte arritur deri atje sa kishte flijuar njerëz dhe prandaj ishte dënuar me vdekje. Dhe ai e lexon këtë dhe telefonon këtë pastorin. Dhe ky pastor shkon në burg, e takon dhe thot që ai ishte tashmë i vdekur. Pas një muaji ai do të ekzekutohej. Por tha ai tashmë ishte i vdekur. Ai ishte i paralizuar. Çdo në trupin e tij ishte shtrëmbruar çdo gjë dhe s'kishte asnjë fije shpresë. Dhe tha unë shkova dhe i tregova për Zotin, i fola për Jezusin. Dhe ai bëri lutjen e shpëtimit, u pendua. Dhe tha dhe ne u lutëm që vetëm Zoti ka të drejtë të kputi jetën. Dhe ti nuk do të vdesësh, por do të rrosh, sepse deri dje ke qenë pa Jezusin. Po sot që ke Jezusin, ti nuk do të vdesësh, por do të rrosh. Dhe ai shkruan që kanë kaluar 10 vjet dhe ai akoma nuk është ekzekutuar. Por ka jetë të plot, shëndet, ok? Dhe nga burgu nuk e dia ka dalë. Por nuk e kishte shkruar. Por këtë dëshmi, pra pse? Sepse Perëndia foli për jetën. Foli për jetën, vetëm Perëndia është jeta. Dhe Perëndia do që ti të rrosh dhe çdo plan i Satanit të mos realizohet. Djalli, nuk e di unë çfarë kompromisi ke bërë ti me djallin. Nuk e di unë çfarë kompromisi ke bërë ti me ta. Kur i ligu të ka thënë, ej ti s'ke vlerë. Ej ti si a vlen të të kesh ty mik. Si a vlen të ka largjosh kohë me ty. Edhe ndoshta, i ligu të ka përshpëritur dhe ka thënë, po si a vlen, kush të do ty, asë njës të do. Edhe ti ke deklaruar me gojën tënde dhe ke thënë, më mirë të vdesë sa të roj. Qaj dua jetën kohë? Jetë koti, më mirë të vdes. Unë dua të të them sot, të gjitha këto deklarata, që i ligu i ka marrë nga goja jote, le të skualifikohen sot dhe të largohen. Sepse të gjitha këto fjalë që ti ke thënë, janë kundër jetës, janë kundër Zotit. Ok? Zoti do që ti të rrosh. Djalli sjell vetëm shkatërri, vetëm vdekje, por Zoti sjell jetë.
edhe ai është për jetën. Ai është për jetën, që ti të mbarosh misionin që Zoti ka për ty. E ke pyetur ndonjëherë Zotin? Apo i ke thënë vetëm Zot, më ruaj fëmijët, Zot më ruaj martesën, Zot më ruaj punën, Zot më jep këtë, Zot kam nevojë për pushime, Zot më duhet një makinë më e madhe, Zot më duhet një shtëpi më e madhe, Zot kam nevojë për një baçe, Zot më duhen lekë, Zot më duhet një kostum më i mirë, Zot më duhet një burrë, më duhet një grua, Zot unë dua fëmijë, Zot unë dua që fëmijët të studiojnë, Zot unë dua martesën e fëmijëve, Zot më marto fëmijët, Zot më marto mua, Zot marto vllajin tim, Zot marto motrën time, Zot më jep këtë, Zot më jep atë, Zot dua dhe këtë, Zot dua dhe këtë, dhe ti rrisi një fëmijë qaraman për para atit, vetëm duke thënë, dua këtë, dua, Zot dua, duke qarë në lutje, duke thënë, dua martesën, dua fëmijë, dua këtë, dua atë, e unë dua të të pyes sot, a i ke thënë do njërë Zotit, Zot, çfarë do ti të bëj unë për ty? A i ke thënë do njerë, Zot, unë e di se çfarë ti mund të bësh për mua, por çfarë mund të bëj unë për ty? E ke pyetur do njerë Zotin? Apo vetëm si një fëmijë qarë aman? Vetëm qanë e qanë dua këte, dua këte, dua këte, dhe kur nuk të bëjë në gjera, ti fillon grindesh më shumë, si ata fëmi që i përplasin kemët, dua kulore, dua kulore, dua, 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 unë e dua, ti i thua, po mos e do të bëhen grykët, mos e ftohesh, e dua, e dua, e dua. A? Apo, është sot koha që nuk është më koha për të përplasur këmbët. Tashmë ti je një i krishterë i rritur. Tani ti je një fëmi ku Perëndia mund të besoj ty. Tani është ke ardhur në një fazë ku Zoti të përdor. Po ai ke thënë ti Zotit, Zot, unë e di se çfarë shumë gjërash mund të bësh ti për mua. Por tani më thuaj, ku është vendi im? Çfarë mund të bëj unë për ty? Çfarë mund të bëj unë për mbretërinë tënde? Vetëm në këtë moment, kur ti e zgjedhjen Zoti e ka bërë, po nëse ti nuk thua po, Zot, unë jam pjesë e planit tëndë, atër ti thjesht do të rëshqasësh me ujë. Vetëm kur ti thua, po, Zot, unë jam pjesë e planit tëndë. Ti tani më ankoro në bregun ku ti do. Ku ti do që unë të japë frut. Ti, Zoti mi shenjtë, mu dhihiq dhe asnjëherë mos më lerë që ti bëj gjërat të fokusuara vetë. Por, Zot, jeta ime është tëndja. Unë të japë ty 100% edhe ti, Zot, tani bëj më të mirën me ta. Dhe ti do të shikosh, kur ti thua Zotit që do të shërbej ty, asgjë në jetën tënde nuk mund të ketë sukses i liku. Në asnjë drejtim të jetës tënde. Sepse Zoti gjithmonë i ruan ata që janë me Perëndin. Zoti i ruan të gjithë ata që qëndrojnë me Perëndin. Të gjithë. Të gjithë ata që i thonë Zotit të gjithë ata, Zoti i ruan. Dhe do, pse? Sepse do të bëj planin e ti. Nëse ti thua, kam kaq kohë që po kërkoj, por nuk po e gjej dot vendin tim në mbretërinë e Perëndis. I kam thënë Zotit, Zot të lutem, më trego ku është vendi. Dhe unë akoma nuk e kam marr vendin. Akoma nuk e di se ku. Unë dua të të them, Jezus Krishti thot, tek Marku 16, reshti 17, 18, a i thot, të gjitha ta që besojnë në Krishtin Jezus, edhe njerë, të gjithë, e dëgjove,
Edhe një, të gjithë ata që besojnë në Krishtin Jezus. Të gjithë, jo një, jo dy, por të gjithë ata që besojnë në Jezus Krishtin. Ata që besojnë në emrin tim, thot Jezusi. Ata do të kapin me dorë gjarprind. Edhe nëse pindit shka që shkakton helm, nuk do t'i gjej asgjë e keqe. Do t'i vënë duart mbi të smurët dhe ata do të shërohen. Dhe detyra e parë është, shkoni në gjithë botën dhe çoni ungjillin. Shkoni në gjithë botën dhe çoni ungjillin. Dhe bota jonë e parë janë fisi jon, familja jon, njerëzit rreth e qark, puna jon, kolegët tan. Kude ne kemi sadeten, motër sadeten, në autobus ungjillizon sadetja. E dini ju sa frut ka sjell ajo vajzë? Që Zoti e përdor kaq shumë. Ku i gjen ajo? Ku i shërben Zotit? Në punë, në autobus, kudo që është. Pra, vendi për t'i shërbyer Zotit është kudo. Kudo njerëzit presin një fjalë nga Zoti. Njerëzit presin të dëgjojnë për Krishtin. Pra, të dashur, Zoti të ka dhënë autoritet të shkelësh mbi gjarprinj edhe mbi akrepa. Zoti të ka dhënë, thua ti ku do t'i shërbej Zotit? Në lutje. Nëse ti thua që unë nuk dal dot, unë nuk jam njeriu që dal jashtë. Ju nuk e dini çfarë ka bërë Zoti me mua. Ju nuk mund ta dini, unë po e u them sot. Të dashur, 10 vjet rresht, kur kam ardhur në Gjermani, unë nuk i kam folur as një njeriu për Zotin. E dini ju çfarë bëja unë? I thosha Zot, vinte kisha italiane, sepse me kishën italiane unë kam pasur më shumë aktivitete kështu për të ungjillizuar, për të, dhe më thënë, i kam dashur dhe i duar gjithë më shumë italianët. Edhe, kështu që, vinin ata dhe më thoshte pastori, Alketa, do ikim për të ungjillizuar në rrugë. Edhe unë thosha dëgjoj pastor, unë kam një kusht me Zotin. Unë nuk jam për atë punë. As të dal para masave të flas, më vjen keq, unë nuk jam për këtë punë. Unë për veten time, ja ku e kam zyrën, është puna ime. Në punën time Zoti të më sjelli, aty nuk më mbyllet goja mua. Le të vi jo besimtar, do iki besimtar. Por në rrugë një e të flas para kishës, këto nuk janë për mua. Më thënë, këto nuk janë për mua. Unë jam për të punuar mbrapa kuintave, më lerë, unë ditë i organizoj gjërat, ditë ngrej zemrat e njerëzve, ditë u them, ej, këtu ja dalim, do më thënë, Zoti mi ka dhënë këto, por për të folur para njerëzve, edhe të dalë në rrugë të kap njerëz, më vjen kesh, kjo nuk është për mua. Edhe ai më thoshte, këte nuk e kuptoj, të gjithë ne jemi thirrur për të dalë në rrugë. Edhe unë i thosha, jo, pastor më vjen kesh, po unë, me gjithë respektin që kam për ty, unë nuk të bindem këtu, nuk vi. Dhe të dashur, unë nuk kam shkuar asnjë herë të flas njerëzve në rrugë. Asnjëherë. Sepse unë mendoja nuk di të flas me njerëzit, nuk di ti t'ju flas për Krishtin, nuk di të ungjillizoj, nuk di ti bëj këto punë, edhe do të turprohem. Shumë gjëra më vinin në mendje dhe unë nuk dilja. Shpeshherë unë ju blija atyre, ju blija për shumë sepse për shumë ata organizonin shumë aksione me panine, i qonin tek në porrug për njerëzit, me kafe, me ëmbëlsira. Shpesher unë i blija ato të gjitha, ju thosha ja ku i keni, me që zvi vet, ja ku i keni këto. Vetëm unë mos zvi. Të dashur, kur dashuria e Zotit më mbushi kaq shumë zëmrën, dhe kur Zotit më tha, unë të kam zgjedhur, atëherë unë thash, Zot më falë, sepse unë kam thënë jo, kur ti më ke zgjedhur. Dhe unë i thash, po Zotit, nuk ka qenë e lehtë të flas njerëzve në rrugë. Ju vetë jeni dëshmitar, unë kam dalë në mes të rrugës, kam marrë mikrofonin, kam thirrur njerëzve, e janë tek Zoti. Kam dalë në Durrës, kam dalë në Fier, kam dalë në Vlorë, kam dalë në Kenë, kam dalë kudo tani. Pse? Pse e kam bërë unë këta?
sepse thash Perëndi, ti që më ke zgjedhur, di dhe të më mbrosh. Ti që më ke zgjedhur, ti di dhe të më mbrosh. Dhe prandaj, të gjithë egon time, unë edhe po shkem vetë tua. Dhe unë dua të të them ty sot, edhe ti e i zgjedhur. Është barriera jote që turprohem nga njerëzit, unë zdi të abej, unë zdi të flas njerëzve, po kush më vlerëson mua, po kush do ma vari mua, kush i ka sytë të mua, unë dua të të them që Zoti të njeftë, Zoti e di që a i është në ty, është forca e Zotit, nuk është forca jote, është forca e Zotit që i bën njerëzit të vinë. Është vajosja e Perëndisë, shpirti shenjë që i bën njerëzit të të dëgjojnë. Është shpirti shenjë që i hap zemrat e njerëzve. Është shpirti shenjë që ja umbush mendjen atyre dhe thonë, ky është Zoti. Por ky shpirti shenjë ka nevojë për gojën tënde. Thjesht t'ia vësh në dispozicion, sepse Zoti i di vetë fjalët që të ve. Prandaj, që në momentin kur ti i thua, yes, sir, unë jam jotja, më përdor. Që në ato moment, një special vendosen rreth e qarkë teje. Një ushtri speciale vendoset rreth e qarkë teje. Mbrojtje tjetër ka biri mbretit dhe mbrojtje tjetër ka një... Sepse dëgjoni, në një mbretëri, nëse ta zëmë se Shqipëria është një mbretëri, ta zëmë se është një mbretëri. Shqipëria është një mbretëri, dhe ta zëm ne për shumë që Edi Rama është mbreti i Shqipërisë. Okej? Okay? Tani, ndryshe është mbrojtja për djalin e Edi Ramës, se është mbreti, dhe ndryshe është për mua që jam një fshatare e thjesht, punojnë atje me arat e mia, kam atë tokën time, por nuk është se i sjell Zoti ndonjë frut. Unë ju sjell frut atyre deleve, lopëve, arës time, kujdesen për gjërat, lutem për njerëzit. Por ndryshe është mbrojtja që më viret mua, sepse dhe rreziku për mua është i pakët, çfarë, do kem rrezik në një gjarë për atje, po e di ti në fshat ti mëson vetë ta kapësh gjarprin edhe nuk ja ke frikën fare, sepse ti je mësuar me atë, edhe ti ta kapësh edhe ta vësh nën këmbë. Por një që është mbret edhe bir mbreti, detyrat i ka më të mëdhaja, kështu dhe mbrojtja do t'jetë tjetër. Një ushtri e tërë do është rreth e qarkë duke e mbrojtur. Kështu është dhe në botën shpirtërore. Nëse ti thua Zotit po Zot, unë do të shërbej ty. Në sekond, Zotit do t'i organizoj gjera që t'i bej ashtu si që duhet. Që planit ti të bejt, ashtu si për Jezusin. Për Jezusin, të gjithë ne ata unë gritën t'a godisnin me gurë. Por çfarë dëgjuam ne? Që Zoti e shpëtoj. Çfarë komplot e bëri i ligu për apostullin Paul, që ta vriste një gjarë për e ka fshovi, dhe të gjithë than, do të helmoj dhe do të vdes. Por apostulli Paul e shkundi dorën dhe nuk i ndodhi asë një gjë. Sa një anije e gjithë u shkatrua, por apostulli Paul tha, Zoti më foli, dhe vetëm se jam unë këtu, asë një shpirt tjetër nuk do të humbas. Pra vetëm se ti je në një familje, asë një njeri tjetër nuk do të preket. Sepse një biri Perëndis që i ka thënë Zotit, po Zot, unë jam joti, do të shërbej ty, kështu automatikisht gjithë shka jotja ka një mbrojtje speciale. Shumë të krishterë nuk e kuptojnë këta. Ata mendojnë që thjesht jam i shpëtuar, a? Të vete të blej bukën, të ha bukë, të shkojnë punë, të vinë shpi, edhe ka që është jeta një të krishteri. Jo të dashur, sa më shumë ti të duash ti shërbesh Zotit, aq më shumë Perëndia është rreth e qarkë teje me ndihmën speciale, me engjëjt special për të bërë planin e ti. Zoti është gjithmonë duke kërkuar njerëz që duan që të bëjnë planin e ti. Dhe kështu, edhe Jezus Krishti, vetëm kur erdhi momenti i dur për të bërë vullnetin e Perëndis, atëherë Jezusi tha, unë jam. Ju keni ardhur që të kapni Jezusin, atëherë unë jam. Dhe ata ranë për tokë, nuk guxonin
Për sëri Jezus i tha, unë jam. Dhe për sëri ata nuk guxonin. Pra ishte Zoti që ja u dha lejen, sepse erdhi koha. Edhe kur erdhi koha, që Jezus i të vdiste në kryq, e varrosën, dhe tre dit, vetëm tre dit, mundesh e ta mbante vdekja. Pse? Sepse Zoti mori çelësat e vdekjes. Dhe kur u rizgjua, ai soli me vete, shumë të shenjë, thot fjala, u ringjallën pas ringjalljes së Krishtit. Pra, edhe kur që në botën tjetër, Zoti nuk ishte i vdekur, por unë gjilizoj dhe mori të gjithë të shenjtët që i kishin besuar Perëndis, por nuk mund të kishin jetën e përjetshme. Sepse jeta e përjetshme është vetëm në Krishtin Jezus. Dhe kështu, Zoti e bëri planin. Zoti do ta bëj planin e ti me ty. E di, ishte Ezekia, dhe Ezekia u sëmur nga një sëmundje rënd. Dhe Zoti i thot do vdesësh. E di tek 2 mbretrit 20, kapitulli 20, reshti 1, kapitulli 1, më falni, 2 mbretërve, kapitulli 20, duke filluar nga reshti 1, do të shikosh që këti mbreti i shkoj aberi që do të vdiste. Por a i shkoj për para Perëndis. E tha, Zot nuk dua të vdes. Dua të të shërbej ty. Në sekond unë ndryshua, se Zot i tha Isaias, ktheu dhe njerë dhe thuaj që i pash lotët e ti dhe a i nuk do të vdes, por do të roj dhe do t'i shtoj dhe 15 vitet të tjera. Pra të dashur, Zoti i andërovi gjithë shka dhe i tha, okej, ti do të rosh. Dhe ti dëgjon një që të thot doktori që, këtë sëmundje kjo nuk do iki më nga ty. E ti thua, tani gjithë jetën do jetoj me këtë gjë. Gjithë jetën do t'a kemë unë këtë gjë. Gjithë jetën. Ti nuk do kesh asgjë gjithë jetën në qoftë se ti nuk e pranon. Në qoftë se ti bësh një Ezekia edhe qohesh dhe thua Zot ti ai që më shëron. Ti ai që më jep jetën. Ti ai që më zgjat jetën. Dhe askush nuk mund të më shkurtoj. Dhe un do të shërbej ty. Dhe e dini Jona i dha Zoti një mision. E ke lexuar ti historinë e Jonës? Historia e Jonës është kështu. Ishte një burr, një profet, quhej Jona. Zoti e pa zemrën e tij, e tha, "Ky është mund të më shërbej mua." E zgjedh Jonën dhe i thot, "Ti do të shkosh në Ninive, edhe sepse aty është një çthurje në maksimum. Edhe do të thuash që nëse nuk pendohen, unë do ta shkatroj Ninive. Do ta shkatroj." Zoti ia dha misionin. Por Jona tha, unë nuk e bej, nuk dua ta bej. Unë e di që ti je një zemër mirë, unë vete u them pendohuni, ata pendohen, ti se bën, unë turprohem. Kush i prishet emri këtu? Mua Jonës, sepse u thirra të gjithëve, ju thash Zoti do ta shkatroj Ninive, ti se shkatron, do vinë të më thonë, ha mo Jona, ku ishe ti? Ti profeti Zotit ti erdhe na the, do shkatroj. Ti erdhe na the, Krishti është afër. Ti erdhe na the, ej, forsoni zemrat në Zotin, se Zoti është duke ardhur. Ku është Zoti? Edhe kështu, unë do të turprohem. Dhe çfarë bën Jona? Ikën në një anije. Ta do iki që këtu se Zoti s'më gjen, po ti iki me anije në një vend tjetër s'më gjen Zoti. Por Zoti, kur do të bëj planin e ti, ai do të të gjej kudo. Kështu të dashur, valët u ngritën, ania u shkatrua, Jona përfundon në gojën e një peshku të madh. Ndoshta të një balene, unë mendoj do ketë që një balen, sepse ishte një bark i madh. Unë nuk e di se si është ndjerë Jona atje, tre ditë resht. Jezus i e mori si shembull kur tha, ashtu si Jonja, tre ditë në barkun e peshkut, kështu do të rridhe biri njeriu tre ditë në thellësitë e tokës. Tre ditë plot, Jona qëndroi në barkun e peshkut. Derisa Jonës i erdhi në mendje dhe tha, Zot më fal, unë do të shërbej ty. Më fal që të kundërshtova, unë do të bëja atë që do ti.
ne nga njërë në ndodhin situata thjesht për të thirur mendjen e për të them po zot, unë dua të të shërbej ty. Po zot, unë dua të jem një vegla jote, sepse nuk kam ardhur në këtë botë vetëm për të ngrenë e për të pirë. Nuk kam ardhur në këtë botë vetëm për të rritur fëmijët e mi. Nuk kam ardhur në këtë botë vetëm për të punuar, për të bërë shtëpinë time, për të kujdesur për arat e mia, për ti imja. Nuk kam ardhur vetëm për këtë gjë. Në radhë të parë, ti jeton në mua. Edhe kam ardhur të të shërbej ty. Dhe ashtu Jona i tha, në dhimbjen e ti, në thellësitë e detit, tha, o Zot, të lutem, më shpëto. O Zot, të lutem, pra të dashur, Jona tha, o Zot, të lutem më shpëto. O Zot, të lutemi me mua. Sepse unë do të shkojnë në Ninive. Dhe çfarë ndodhi? Zoti i dha urdhër peshkut dhe peshku e voli Jonan në breg të detit. Dhe Jona e bëri misionin e Zotit. Shkoj dhe ju bind. Prandaj të dashur, unë dua t'ju them sot, mos e pranoni vdekje, mos e pranoni sëmundje, mos e pranoni mallkimin, mos e pranoni depresionin, mos e pranoni frikën, mos e pranoni mallkimin dhe rrëzimin, mos e pranoni asnjë fjalë që Iligu ju thot për t'ju dekurajuar, mos i pranoni, por çoni sot dhe thoni, nëse deri tani kam jetuar për vete, që sot e tutje do të jetoj për Zotin. Që sot e tutje do të jetoj për Zotin. Dhe nëse ti thua që unë nuk e gjej dot misionin ti, unë dua të të them, nëse ti nuk ke mundësi tjetër, lutja është mundësia jote. Një lutje që ka kaq shumë nevoj populli shqiptar është uniteti. E dini ju, unë dëgjova disa dëshmi se si Iligu ka futur njerëz që ju ka mësuar Biblën, e njohin Biblën, dhe po i fut në për kisha për të shkatruar kishat. Duke futur për çarje, duke kapur pastorin për shembull, edhe duke vajtur tek të tjerët në kish, edhe duke thënë, pastoria nuk është mirë. Nuk ka marrë vendimet e dura. Ka bërë shumë gabime. Apo nuk mendon dhe ti kështu që ka bërë shumë gabime? Nuse pastorit, ja pek pucët ti si i kishte veshur me. Na, kaq takat. Pse me dëgjon qik gjo, e i bje me krak shu. Dëgjon qik. Pse me normale është i veshi pastori. Pastoria, kaq takat. Qa pastore është kjo me? He me fol qik ti fol. E pe pastoren ti me? I kështë e bërthojnë të moj na kaq. Edhe pastori na flet neve këtu, na thot që ndroni të ndershëm, që ndroni për Zotin. E shoqja e tij na thojnë edhe katastrofë. He me thuajnë që këtuajnë, shikoj me, nuk viret me në kjo kish. Dëgjo mua, në kjo kish nuk viret me. Fëmijet, qa me fëmijet e ti zvin fare me në kish, i ke par fëmijet e pastorit ti me, ata ka nikur gjithë. Asnjë nuk vjen me, ne budalejnë të vim në kishë ne. Ata se dëgjojmë fëmijët e ti, neve vime dhe dëgjojmë ne pastorin ne. He me hapi syt moj. Edhe kështu fillojnë e mbjellin helm në për kishë, këto janë vetëm të satanit. Po ja u them unë, hapi një syt sepse ne jemi duke përjetuar pikërish këto gjera. Ne jemi duke përjetuar pikërish këto gjëra dhe në përkisha, ky është stili që po ndjek satani. Coptimi në përmjet thashe themeve dhe foljes mbrapa krave, përhapjes e gjërave që nuk janë, që të dekurajoj njerëzit, edhe të futi hasmëri
pastort me pastor, duke vajtur për shumë dhe i thënë, unë isha më përpara te kisha e Alketës, dhe gjo pastor, unë isha më përpara te kisha që drejton Alketa, po e diti sa gjëra bëheshin atje, nu bëheshin shumë gjëra që nuk ishin të drejta, por e di çfar, flisnin dhe shumë keq për ty, pastor, e di sa keq flisnin për ty, ato flisnin, thoshin që mos e dëgjo ata, a i nuk e ka familjen e çturur, edhe mos shkon, kisha e ti është e shkatruar, pastor fliste shumë keq pastorja jo. Pastori, që thoto me erdi një dele e re këtu, thot, ah, kështu ka thëmë, po kisha respekt mëj për Alketën, po ne kishim, ishim kaq miq mëj me Alketën, ne luteshim bashkë nga njërë gratë tona, ajo me gruan ti me lutej, Alketa i pas ka thëmë këto fjallë? Ha, nuk e dua me. I thot gruas ti, me nuk do flasësh. Ja, se më tha filanka, kështu, kështu, kështu. Pra të dashur, unë po ju them, puna jom tani është të jemi vigilent. Ajo që unë kam kuptuar, lufta më e madhe e këtyre kove të fundit është ftoja e dashuris. I ligu ka futur veglat e ti, veglat e ti për të sjell konfuzion, ftoje, urrejtje, thashe theme, zgjedh njerëz që shkruajnë gjëra që nuk janë të qartë, të kemi neve një çun që na ndjek live, që u shkruan njerëzve në privat, futet me një profil falso në TikTok, duke më shar mua, duke thënë fjalë që nuk janë për të thënë, por në TikTok bëhet shumë trim, edhe duke u nisur njerëzve mesazhe private kundër meje, kundër kishës. Është vetëm nga Satani dhe nga Zoti nuk është. Dhe zakonisht, ne kishat këta njerëz i marrin me shumë për zemër, sepse ata vinë si për gjuna, ata vinë si të këputur, si i thua, dhe pastaj i ligu i përdor kundër. Për ftojen e dashurisë në për kisha. Nëse ti thua që Zot ku është puna ime, si të të shërbej ty, unë po ta them, lutuni për unitet në kishat shqiptare. Lutuni në uni për unitet brënda kishës. Lutuni për mbrojtjen e pastorve tuaj. Lutuni për mbrojtje. Sepse i ligu, e di po goditi çobanin, gjithë delet do t'i ikin të konfuzuara. Dhe si zgjetha i të goditi, që zgjedh thashe themet, të folurët e gjërave mbrapa krave, mos thënien e gjërave të vërteta, pra të dashur, një shërbes është edhe kjo t'ja mbyllësh gojën të ligut. Nëse vjen dikush në kishën ku ti shkon, ku do që ti shkon, s'ka rëndësi, edhe vjen edhe të thot, e di ti moj, çfar pastori bëri zgjedhjen e gabuar. E diti, kisha unë grupin e lutjes, shkoja unë, por pastori vuri drejtusin e gabuar. Edhe na, a e vuri këtë drejtus, u shkatrua këj grup. Këj grup nuk ecën me. Ne takojshim në shpia e filanit, shkoja ma tje, pastori tha jo, këj filanit në shpia këti nuk do shkoni me, do shkoni në shpia këti, tani shkatruar këj grup. Edhe ti thua, po e vërtet, këj grup do shkatruar, tani nuk ka më shans këj. Pra çfar po bën ti? Ti po i shërben Satanit me gojën tënde. Pra motra dhe vëllezrit e mi, ka ardhur koha e shërbesës për të gjithë ne. Ka ardhur koha që të gjithë ne ta gjejmë vendin në shërbes. Ka ardhur koha që ne të marrim shërbesën edhe duke mbrojtur kishën, duke mbrojtur ungjillin, duke mbrojtur krishterimin, është një shërbes që për momentin është më e vlefshme se çdo shërbes tjetër. Ajo që është më e vlefshme tani, është ruajtja e dashurisë, mbyllja e gojëve të ligut, dhe theni kushdo që flet keq për çdo pastor që tjet, ti thua stop në emrin e Jezusit. Nuk të lejoj. Sepse në Bibël është shkruar, ai që dëgjon të ligun bëhet pjesë e të ligës, dhe unë nuk dua të jem pjesë e jotja. Zoti më ka bekuar.
dhe Zoti e ka vajosur pastorin tim, dhe unë nuk do të guxoj kur të ngrej dorën kundër të vajosurit Perëndis, dhe nuk lejoj asnjë që mua të më bëj pjesë të saj. Sepse nëse të dëgjoj unë ty, do të thotë që dua apo s'dua unë, edhe unë e kam marrë gurin, edhe unë nuk bëhem pjesë. Unë po ja u them, ka ardhur koha e kësaj shërbese që është më e rëndësishme se sa ti të dalësh në rrugë. Këto kohë janë, kjo shërbes është më e rëndësishmja. Unë po e shikoj që i ligu po sjell një rëmuj të madhe në për kisha. Dikush më tregovi për një kish, ku dikush që ka shërbyer vetë thot dua lek të më paguani, dua të më paguani se tani, dhe kanë filluar të abëjnë kishën pazar, duke ju bërë presion pastorve, duke i thënë, shja, unë e pastroj kishën çdo të premte, tani dua lek. Do me thënë, pse? Pse arrin një njëri të thotë që dua lek? Sepse, a jesh molepsur nga fjalet e një njëriu të satanit, që i ka folur, i ka folur, i ka manipuluar, duke i thënë që, ja, po ti pastron sa herë kishën, moj, ty, duhet të, ty, vetëm ty, mua jo, unë s'bëj asgjë, ti pastron kishën. Dhe faktikisht, ty që pastron kishën, duhet kisha të japi të paktën 20.000 lek, që pastron kishën. Jo, jo, motor, ti punon ati, unë s'punoj, po ti që punon duhet të të paguaj. Edhe ka punuar me zemrën tënde, edhe ti shkon dhe thua, pa lek s'bëj më gjau? Jo, moj, pse me pa lek? Unë pastroj me çdo të prejnë, të të paktën 20.000 lek shmoj në muaj të më japin. Dhe, pse vinë këto gjëra? Sepse i ligu ka elmuar zemrën tënde. Ka ardhur koha, Zoti thot që edhe nëse marrim helm, nuk do të na bëj asgjë të keqe. Ka ardhur koha të lajmë gjakun tonë në gjakun e Krishtit. Ka ardhur koha të lajmë mendjen tonë në mendjen e Krishtit. Ka ardhur koha të lajmë trupin tonë, ndërgjegjen tonë në gjakun e Krishtit. Dhe ti themi satanit, stop! Unë nuk të lejoj të flasësh keq për kishën. Unë nuk të lejoj të flasësh keq për pastorin. Unë nuk të lejoj të flasësh keq për nusën e pastorit. Unë nuk të lejoj. Nuk të jap këtë të drejtë. Qëndroni për ata që Zoti ju ka dhënë. Qëndroni për të mbajtur bekimet e Perëndis. Dhe shërbejni Zotit. Kjo është një shërbes. Kjo është një, nëse ti thua ku të shërbej, kjo është një shërbes e të lutesh kundër këtyre frymrave. Shërbes tjetër është të ungjillëzosh. Kudo mund të ungjillëzosh? Në rrugë, në punë, kudo e ke mundësin të ungjillëzosh? Gjevi ungjillëzon në spital, çdo i sëmur, gjevi vete e veduar të lutet, ungjillëzon çfarë bën? Ungjillëzon në punë. Pra kudo ti e ke shansin për t'i shërbyer Zotit. Kudo. Tjetër shërbes është çlironi të demonizuarit. Zoti ja u ka dhënë këtë autoritet. Mos keni frikë. Demonët kanë frikë nga ju. Jo ne të kemi frikë prej tyre. Kur ne afrohemi, ata ne jemi si zjarr. Ata digjen dhe s'kan të drejtë na afrohen. Pra, çlironi të demonizuarit. Shëroni të sëmurët. Lutuni për ta. Mos keni frikë. Dijeni kush jeni në Krishtin dhe vinini duart dhe shërojini. Shërbejini Zotit sepse për këtë jeni thirrur. Shërbejini Zotit se për këtë jeni zgjedhur. Shërbejini Zotit dhe askush nuk e ka fuqin t'ju këputi jetën në mes. Askush nuk e ka autoritetin t'ju këputi jetën në mes. Sepse Zoti do t'a baj vullnetin e ti. Në emrin e Jezusit. Amen. Faleminderit Zot për fjallën tënde. Dhe unë e bekoj këtë fjallë o Zot për të gjithë veshët që e dëgjuan, për të gjitha mendjet që e morën, dhe për të gjitha zemrat që e mbollën, në emrin e Jezusit, që të rritet kjo fjalë, edhe Zotë të sjellësh liri,
të sjellësh jetë, të sjellësh fitore dhe të zgjosh bi dhe bia që të shërbejnë ty. Në emrin e Jezusit. Amen. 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 Lavdia i qoftë Zotit. Haleluja. Pra të dashur, sot në orën 24 është Miranda me Leonorën live dhe futuni, bekoni, bashkoni në këto lutje të mesnatës, sepse Zoti po bën gjëra shumë të mëdha. Okay? Atëherë na mbani në lutje edhe për ne jemi duke përgatitur projektin e këpucëve, pra si unë ju thash, ne kemi deri tani 400 pal këpucë porosi dhe ne kemi nevojë për mbështetjen tuaj dhe i bekojmë të gjithë ata që direkt filluan domethënë me mbështetjen. Unë e vura listën, faktikisht ne thamë mos ta vëmë, por e pashë ndjeva në zëmër thash Zot, ti je më i madh se gjithçka tjetër dhe unë do ta vë listën e këpucëve. Kështu që ju e keni listën e këpucëve dhe emrat tuaja të gjithë në online dhe na mbështesni në këtë projekt, le të veshim këpucët e ungjillit, atë që ne sapo thamë, një fëmijë dhe le të nisim në ungjillin e Krishtit. Gjithmonë që ti nisni, bekojini dhe thoni Zot, unë jap për këpucët e ungjillit dhe ti të therrasësh bijt dhe bijat e tua. Amen. Amen. Edhe prandaj të dashur, unë dua dhe të them gjithashtu që Zoti ka gjithmonë plane për ty, edhe që asgjë nuk është, asnjë nuk është pa një plan. Do shta ti thua që unë këtu në fshat nuk i duem Zotit. Dëgjo, edhe unë në fshat kam qënë, edhe dhe atje ku isha ju desha Zotit. Pra ne i duemi Zotit kudo që jemi. Nuk është vëndi që na jep në identitetin. Nuk është vëndi që na bën ne të jemi të bekuar. Është Zotit. Zoti është bekimi ynë dhe ai na bën që të jemi bekim. Pra bekimi jon vjen nga Zoti. Unë dua t'ju them të gjithëve që bekimi jot vjen nga Perëndia. Zoti është ai që të bekon. Zoti është ai që të ruan. Zoti. Prandaj nuk ka më mirë se sa të qëndrosh në krahët e tij. Nuk ka gjë më të mirë. Enkeleda thot, ju lutem lutuni për mua, më duhet për lejen e ndërtimit për aplikim. Në emrin e Jezus Krishtit, Enkeleda, unë lutem sot çdo blokad, çdo gjë që ka blokuar këtë leje ndërtimi, të shkrihet tani në emrin e Jezusit. Çdo gjë e thënë, çdo gjë e shkruar, çdo gjë e proklamuar kundër kësaj leje ndërtimi, të shkatrohet tani dhe të largohet. Dhe në emrin e Jezusit, unë lutem tani që në të gjitha instancat të jepet liri që ti të marrësh lejen e qëndrimit, të lejen e ndërtimit, ta ndërtosh shtëpin, apo çfarë ke për të ndërtuar, dhe ti jesh e bekuar. Në emrin e Jezusit, amen. Gjithashtu Ana edhe ti motër je bekim, në emrin e Jezus Krishtit je xhevi, unë i hejtë çdo autoritet, çdo fjale që ti ke thënë. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Sa herë që ti e ke proklamuar me gojën tënde këtë gjë, unë e skualifikoj tani. Dhe në emrin e Jezus Krishtit, unë dënoj frymën e arresës, unë dënoj frymën e udhëtimit, unë dënoj frymën e tharjes së trurit, unë e dënoj sot. Dhe i urdhëroj të largohen prej teje, tani. Dhe shpirti shenjti Perëndis, që është ai uji i freskët, të vadit sot mendjen tënde, të vadit sot trurin tënd. Dhe çdo neuron ti nënshtrohet Krishtit, të vi freskia e Perëndis, dhe në çdo gjë ti jesh e freskët dhe çdo lodhje e trurit,
që ka ardhur si pasoj e orve të pakta të gjumit dhe të lodhjes trupor, të largohet sot në emrin e Jezusit. Dhe unë flas sot, ajo frym që ishte mbi Kalebin, të jetë sot edhe në ty. Që kur të vesh 84 vjeqe, të shpallësh si Kalebi, që ashtu si që isha 20 vjeq, plot me forcë, jam edhe tani që jam 84 vjeq. 80 vjeq. Në emrin e Jezus Krishtit. Freski, jetë dhe forcë. Në emrin e Jezusit për t'i shërbyer Zotit dhe për të marrë tokën e premtimit. Në emrin e Jezusit, amen. Në emrin e Jezus Krishtit e Enkeleda, Zotit do t'i zgjidhë gjërat edhe ti do të marrësh shpinë tënde, të shtosh dy kate, edhe në emrin e Jezusit, pas një 2-3 vitesh të shtosh edhe dy kate të tjera në emrin e Jezusit, dhe pallat le të bëhet jeta jote dhe shtëpia jote. Amen. Amen, Odessa. Amen. Amen. Amen, Edlira. Amen. Dikush që ka shkruar këtu në TikTok, unë nuk kam fe. Jo, nuk kam fe. Unë kam një besim. Unë kam një besim. Edhe ky është, unë besoj tek Jezus Krishti. Unë besoj që ky Zot erdhi. Kush e ka bërë lutjen e shpëtimit, kush nuk e ka bërë, pa na thonin çik. Unë besoj që Jezus Krishti është Zoti vet. Unë nuk besoj se ka tre zotra. Nuk ka tre zotra. Është një Zoti vetëm. Një Zot i ardhur në mish njeriu. Një Zot i ardhur në shpirt. Dhe është vetëm një Zoti vetëm. Jezus Krishti është Zoti i ardhur në mish njeriu. Dhe ky Zot erdhi në mish njeriu për të paguar çmimin ton për faljen e mëkateve. Dhe fjala thot, kushto që beson në Krishtin Jezus, është i shpëtuar dhe ka jetën e përjetshme. Nuk ka asnjë rrugë tjetër për të marrë jetën e përjetshme. Nuk ka asnjë mundësi tjetër për të shpëtuar, përveç nëpërmjet Jezus Krishtit. Pra edhe njëherë, Zoti është një i vetëm. Zoti është një. Krijuesi gjithçkaje. Arkitekti më i mirë. Piktori më i mirë. Generali ushtrisë i gjallë. Një është Zoti. Dhe ky Zot erdhi në mish njeriu dhe jeton në të krishterët nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë. Dikush e merr këtë për budallallëk. Por të gjitha këto do shikojnë në botën tjetër. Kush ishte ai budallaj dhe kush ishte ai zgjuari? Unë sot po ju flas për shansin për të shpëtuar jetën. Sot unë po ju flas ka një shans për të pasur jetën e përjetshme me Perëndin. Ferri është real. Ferri ekziston. Duam apo s'duam ne, jeta pas vdekjes vazhdon. Vazhdon, sepse shpirti nuk vdes kur. Trupi është një xhaket që Zoti ka veshur shpirtin e na ka dhënë trup. Po kur vjen dita e vdekjes, të gjithë duhet të vdesim, edhe të gjithë duhet të lëm, duhet të heqim mishin. Shpirti do të shkojë atje ku ne kemi vendosur ta çojmë. Nëse ne kemi zgjedhur Jezusin, ne do të shkojmë, do ta kemi jetën me Jezus Krishtin. Nëse ne nuk zgjedhim Jezusin, ferri është ai që pret njerëzit. Nëse ti e dëgjon sot, unë po të them që sot është shansi jot. Edhe për ty, Tusha Moka,
edhe për ty Tosha Moka, unë duhet të të them që sot të shansi jot. Ti nuk e di dhe sa do rosh. Ti nuk e di dhe sa koj jetë ke. Sot është shansi i shpëtimit tënd. Sot është shansi jot. Merre Jezus Krishtin si Zot të shpëtimtar. Edhe do të kesh jetën e përjetshme me Krishtin. Nëse nuk e merr, këto fjalët e mia do të kujtohen, po do jetë shumë vonë. Do jetë shumë vonë. Nuk ka shpëtim, shpëtimi është vetëm në përmjet Krishtit. Një këtu që më ka shkruar Ome Moçe, thot që është i lidhur dhe i zaptuar nga gjitha anët, po e shikoj dhe unë që ti je i lidhur, ti je i zaptuar, e shikoj që ti i ke këto gjëra. Shko te Krishti Jezus, a i mundet të të çliroj ty. Nëse nuk shkon, situata jote do të bëhet shumë merë më keqë, sepse i ligu asnjëherë nuk të le me aq pak sa ti ke deklaruar për veten tënde. Ka shpresë në Zotin. Pra të dashur, aleluja enkeleda, enkela lavdi Zotit. Unë lutem dhe për ty motër, dituri në emrin e Jezus Krishtit. Çdo shpirtarese, konfuzioni, rrëmuje dhe çdo gjë që ti do të harrosh nga jeta jote, të largohet tani në emrin e Jezusit. Dhe lutem për paqen e Perëndis në ty. Për paqen e Perëndis në zemrën tënde. Unë lutem për gëzimin e Zotit në ty. Dhe freski në trupin tënd dhe në mendjen tënde. Në emrin e Jezusit. Amen. Bekim e vida. Amen. Lavdi Zotit. Po, jam e shpëtuar me anë të Krishtit. Amen. Po, Gjevahire, lavdi Zotit, Megi Kaca ti je e bekuar në emrin e Jezus Krishtit. E bekoj Megin se, ua, kishte ditë lindjen Megi, po ami Megi se arova, të bekova, po tani do të bekoj live. Në emrin e Jezusit, e bekoj Megi Kaca. Faleminderit Zotit për ty. Faleminderit Zotit për zemrën tënde. Faleminderit Zotit për porulësin tënde. Faleminderit që ti kur nuk je mërzitur. Nëse i kam folur njeriu, do më thënë me nga njërë që e kam trashur zërin, nga njërë dhe që kam folur kështu, ti je. Dhe ti kur nuk më je mërzitur. Asnjëherë. Dhe vërtet jam kaq e privilegjuar që jenë me ne. Zotit të të bekoje, të të ruaj, Zotit të të udhëzoj dhe të drejtoj dhe të kesh një jetë të bekuar dhe Zotit të plotësoj dëshirat e zemrës tënde, po ti e di që Zotit të do shumë. Dhe jeta jote është një plan i Perëndis. Ti e di këtë gjë. Dhe thjesht unë të them, torzoju Zotit dhe prit momentin e bekimeve që ai ka për ty. Okay? Dhe një resht, shikoj Zotit çfarë do m'jap. Okay. Megi, Isaia 49, reshti 5 në fund që thot. Unë jam i nderuar në sytë e Zotit dhe Perëndia im është forca ime. Isaia 49, reshti 5. Unë jam i nderuar në sytë e Zotit
dhe Perëndia im është forca ime. Zoti të ka nderuar dhe do të të nderoj me ti. Amen. Lavdia i qof Zotit. Enkela thot dua dhe unë një resht. Tek libri i Jeremias, Enkela, kapitulli 1, reshti 19. Ata do të luftojnë kundër teje, por nuk do të të mundin, sepse unë jam me ty për të të çliruar, thot Zoti. Pra edhe njerë, profeti Jeremia, kapitulli 1, reshti 19. Unë lutem për Brunildën, lutem për burin e Brunildës, në emrin e Jezus Krishtit, çdo sëmundje, çdo frymvdekje parakoshme, çdo bllokim i rrjedhës së jetës së tij, të largohet në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezus Krishtit jashtë. E urdhëroj të largohet tani. Në emrin e Jezusit. E shpall jetë tani, jetë dhe bekime në emrin e Jezusit. Amen. Megi, Isaia 49, reshti 5, paragrafi fundit. Unë jam i nderuar në sytë e Zotit dhe Perëndia im është forca ime. Amen. Edhe një resht për pritë se më kishte shkruar Rozën, për Rozën, sepse Roza më ka shkruar këto ditë, gjithmonë që kam që më jep një resht, edhe unë gjithmonë them do t'jap dhe kam haruar pastaj, një resht tani për Rozën. Amen. Psalmi 46, Roza, reshti 5, që thot, Perëndia është në mes të ti. Ai nuk do të luaj nga vendi. Ti nuk do të luash nga vendi. Perëndia do të ndihmoj në dritat e para të mëngjesit. Perëndia do të të ndihmoj në dritat e para të mëngjesit. Ndoshta ti e person që çohesh shumë shpejt, nuk e di tani kur çohesh ti, por Zoti thot që bekimi jot është në orët e mëngjesit. Okej? Okay? Kështu thot Zoti, që bekimi jot është në orët e mëngjesit. Prandaj, adhuroj Zotin që kur çohesh që në mëngjes. Nuk e di tani çfarë ore çohesh, po ky është rreshti jot. Që të falenderosh Zotin që në mëngjes. Më falni pak. David? Ja, El fua junga. Ne, je sopa, shpejt. Ja merë, shpejt. He, quni im flejë normalisht në orën 9 i kënë krevat. Ta një e dygjova thashe, ora 12? Thot jo, po kaloj me babin ko. Okej, okay, në 4:30 u çoka Roza. Wow, Roza. Atëherë që nga tamam për ty, e shikon se si Zoti tamam i shikon zëmrat, i shikon i di Zoti. Edhe prandaj Perëndia thot që bekimi jot janë orët e para të mëngjesit. Kështu që me adhurim e me lutje filloje që në mëngjes. Maria thot edhe një resht për mua. Isaia 26, Maria. Isaia 26.
Reshti 3, që thot, mendjes që pushon të këti, ti i ruan një paqe të përsosur, sepse ka besim të këty. Pra, Lui, thot një dhe një resht për mua, ok, do të taja. Atere dhe njerë, mendjes që pushon të këti, ti i ruan një paqe të përsosur, sepse ka besim të këty. Ok? Tani edhe për këtë Lui Reshpja. Ok, një resht. Motër, apo vla, nuk e di çfarë je. Atëher, Isaia 35, reshti 7, thot. Vendi i that, edhe njerë, Isaia 35, reshti 7. Vendi i that, do të bëhet pelk. Toka e etur për uj, do të bëhet burim ujrash. Në vendet ku shtrieshin qakejnët, do të ketë barë me kalamishte, dhe dzung, pra Perëndia, si pas këti reshti, si që kuptoj unë, që gjdo malkim, Perëndia ta kthen në bekim. Atje ku kishte thatësir, Zoti thot do të sjell freski. Atje ku ishte vendi that, Zoti thot do të sjell burim ujrash. Atje ku ishin qakejnët, pra ku ishte armiku, Zoti thot që do t'i kthej ata në kalamishte dhe në dzung. Pra, Perëndia të premton bekimin më tërë. Lavdia i qof Zotit, Isaia 35, reshti 7. Amen. Anita, një resht për Anitën. Amen et lira. Amen. Anita, Jobi 8, reshti 21, thot. Ai do të të jap, ai do të jap edhe më shumë buzëqeshje gojës tënde dhe këngë gëzimi buzëve të tua. Amen. Pra Zoti do të të gëzoj shumë, thot fjala. Ai do të të jap, do t'i jap edhe më shumë buzëqeshje gojës tënde dhe këngë gëzimi buzëve të tua. Amen. Amen. Zoti ju bekoft. Në emrin e Jezus Krishtit të Refije unë lutem kundër çdo frymë konfuzioni në familjen tënde, kundër çdo frymë rrëmuje, kundër çdo frymë mosqëndrimi, në emrin e Jezus Krishtit të largohet. Dhe unë lutem për qëndrueshmëri të mirësive dhe të bekimeve në familjen tënde. Unë lutem për paqen e Perëndis mbi Erjonin, mbi familjen e ti edhe mbi ty motër. Paqja e Perëndis mbi ju, në emrin e Jezusit. Dhe unë e bekoj tani kohën e lutjeve, në emrin e Jezus Krishtit, unë e bekoj kohën e lutjeve tani për Mirandën dhe Eleonorën edhe për të gjithë ju që do jeni live. Zoti ju bekoft dhe qoft një kohë e frutshme dhe një kohë e mbylljes së gojës së Satanit edhe ngritjes së lavdisë së Zotit. Në emrin e Jezusit. Amen. Ju ftoj të gjithëve dhe ju të TikTokut në orën 12 të natës në Facebook tek Kisha Jezus Krishti është Zoti i gjithë shqiptarëve. Ne kemi kohën e lutjeve tani, të lutjet e mesnatës. Futu në këto lutje mesnate dhe merr gëzimin tënd, merr fitoren tënde. Futu Miranda dhe
Leonora, do të lutem për ju, e do të lutem dhe për gjëra më të mëdha, unë harrova fare për çfarë do luteshim sot faktikisht. Por nesër do ta shkruaj që në mëngjes temën e lutjes që dhe ju të përgatiteni, edhe Miranda me Leonorën janë gjithmonë të përgatitura, po neve të tjerët. Pra Zoti ju bekoft, qëndroni në këtë kohë lutjes dhe bekoni. Ju dua shumë, Zoti ju do akoma më shumë. Ruajini zemrat tuaja. Zgjidhni jetën, shpallni jetën, deklaroni jetën. Zoti do që ju të rroni. Fred, Zoti do që ti jetosh. Amen. Amen. Dhe lutuni për unitet. Po, për fëmijët tanë, thot Miranda. Sot do të lutemi për fëmijët tanë. Pra nëse ke nevoj për lutje për fëmijët e tu, atëherë futu në Facebook, te kisha Jezus Krishti Zoti gjithë shqipfolësve. Sot është tema e fëmijëve, do të lutemi për fëmijët. Zoti ju bekoft, natën e mirë. Natën e mirë. Zoti ju bekoft.